Këta janë kazanat e plehërave që kishte çdo lagje shqiptare në vitet 80. Dy për disa pallate. Brenda gjendeshin pak mbeturina ushqimore, çfarë linin njerëzit, mendonin qent dhe macet. Çka mbetej, hidhej në lumenj ose toka të shkreta. Bidonat plastik nuk njiheshin, ndërsa kanaçet edhe bosh do të ishin objekt zbukurimi në bufete shqiptarve. Sa i takon qeseve plastike që sot i japin pa kursim në markete, ato kohë ishin shenjë luksi. Por sot kjo është një anekdotë kthyer në makth. Shqiptarët konsumojnë dhe kjo sjell mbeturina që llogariten 120 kg për frym në një vit. Thënë ndryshe 380 mijë tonë ose afërsisht 19 mijë maune. Mbetjet që dalin nga dyert tona përfshin nga qeset dhe kanaçet deri tek televizor, frigorifer, kompjutera, bateri dhe mëtej ato spitalore dhe kimike. Trajtimi i mëtejshëm i tyre është ende në epokën e komunizmit. Vetëm 17% seleksionohen nga ata që gërmojnë për ditë në kazan. Janë kryesisht letër, plastik dhe alumin. Gjithçka tjetër kalohet në landfillin e Tiranës, ku puna që bëjnë është groposja dhe mbulimi me dhe. Qytetet e tjera i hedhin në lumenj apo toka të pabanuara, ashtu si mbi 90% e fshatrave që nuk kanë kazan mbeturinash. Dhe pastaj gjatë përmbytjeve që sa vine shpeshtohen, i shohim të varura në degët e pemve si një pemë festive makabre alla shqiptare. Në vitin 2003, qeveria Nano iniciojë një ligj i cili mundësonte që plehrat e papërpunueshme të digjeshin në inceneritor. Reagimi i shoqërisë civile nuk e lejoj. Në vitin 2011, Berisha bën rishtas ligj për mbetjet dhe rishtas ligj i bie poshtë, por këtë radhë me firmën e Edi Ramës, i cili në vitin 2016 sjell dhe miraton në kuvend ligjin aktual i cili merr përsipër të përpunojë mbetjet e seleksionuara të vendit dhe të importit. Import i cili argumentohet si i nevojshëm pasi duhet për të përballuar kapacitetet e fabrikave vendase. Por kjo ka sjell shumë pyetje. Pse ndryshoi qendrim zoti Rama? Mos kjo vinte për shkak të mungesës së njohurive të tij, megjithse ka qenë për 11 vjet kryetar i bashkisë së kryeqytetit dhe është marrë në vazhdimsi me këtë problem? Si do të zgjidhet pas këtij vendimi për punimi 83% të mbetjeve që ende sot hidhen në lumenj dhe të cilave ky ligj nuk i jep rrugë? A ka kapacitet e shteti shqiptar të kontrollojë importin e materialeve radioaktive dhe biologjikisht të rrezikshëm? A ka siguri që pas kësaj një amendimi ligjit që u miratua të sjellë importin e mbetjeve të rrezikshme? Ku do të shkojnë mbetjet e mbetjeve? Ndërkohë në Elbasan dhe në Fier do të ndërtohen dy inceneritor. Çfarë do të djegin ata? Kush do t'i përballojë kostot e tyre? Cila është ndotja e ajrit që shkaktojnë dhe a janë privat apo publik? Pas 25 vjetësh, Shqipëria ndodhet përballë një të panjohure e cila mund t'i rrezikojë jo vetëm ekonominë, por edhe shëndetin e banorëve të saj. Pasi, nëse deri më sot ndotja që i kemi bërë ambientit ka qenë primitive, jemi përballë rrezikut që këtë jetutje të ketë për masa industriale. Mirëmbrëma të dashur shikues, jemi rikthyer sot në arena. Presidenti i Republikës e riktheu ligjin për riciklimin e mbetjeve urbane, duke e vendosur edhe një herë topin në mes të fushës. Çfarë do ndodhë pas kësaj? Kemi ftuar për të diskutuar këtë temë, palët më luftarake të këtij debati. Është zoti Bardyl Baza, kryetar i Shoqatës së Ricikluzve Shqiptar. Mirë se erdhët, zoti Bardyl. Si u gjeta. Kemi zotin Andi Tevelena, aktivist i Aleancës kundër importit të plerave. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Kemi zotin Dorian Matlia, avokat, gjithashtu aktivist i Shoqatës kundër importimit të plerave. Mirë se erdhët, zoti Matlia, njëkohësisht edhe avokati i viktimave të Gërdesit, si duket keni mbetur gjithmonë në anën e publikut. Kemi mbetur. Është i ftuar edhe zoti Bare, por i cili për shkak se ka një votim në parlament, do të vonohet disa minuta, por kjo nuk na pengon neve që të fillojmë me një herë diskutimin. Do t'ja jap fjalën zotit Bardyl.
kam lexuar një intervistë tuaj ku thoni e kam filluar me 100 euro, 100 dollar punën time dhe sot kam investuar 19 milion dollar në këtë aktivitet. Presidenti kthen mbrapsh ligjin. Si e shikoni këtë kthim të presidentit si politik apo si një kthim i cili ju përgjigjet shqetësimeve të qytetarëve? Në radhë parë është e vërtet që kemi fillu me hiq gjë në 94-ën. Dhe e filluam me një fabrikë kozmetike, prodhuam krem për fëmi fillimisht me mikser dore, familjarisht, 4 në familje. Dhe më pas punuam për një kompani italiane për të prodhuar boj flokësh. Dhe na duheshin shumë kuti kartoni. Transporti, kartonin e mernim në Greqi, edhe më shumë kushton të rruga, transporti, se sa kushton të vetë paketimi. Atëherë vendosëm, bëm gabimin e parë, si që bëhet gjithmonë, blem një makinë për të prodhu kutit e kartonit. Po harruam që do t'i blinim fletë, edhe transporti ishe njësoj. Ne vetëm bënim aktin final këtu. I printonim edhe i pritim edhe ngjitim. Avash-avash duke parë që në Shqipëri nuk kishte një linjë për prodhimin e kartonit, vendosëm të bëjmë një linjë, morëm kredinë e parë, edhe prodhuam kartonin duke e blerë letrën nga jashtë. Të gjithë letrën e blinim nga Italia. Normalisht letra është në letrat e lira, dhe më thënë të kartonit normal, janë 300 deri në 350 euro, 400 euro toni letrës. Dhe na shkonte, bënim 400 ton karton, apo 350 ton karton, vetëm transporti shkonte 35-20 mijë euro në muaj, që ishin para që ne i pagushim kotë. Atëhere, morëm kredit tjera, edhe vendosëm të bëjmë fabrikën e riciklimit letrës, e cila sot riciklon rreth 60-70 ton letrë në ditë, fatkeqësisht punojmë me jo më shumë se 25% kapacitetit. Se morët kapacitet më të madhë, zoti Balza? Unë besoj çdo njeri, çdo investitor, ditë thotë që është break-even point. Pra, që të mbulohen kostot fikse, duhet që prodhimit ketë një sasi të caktuar, që sot për Europën është 70 ton në ditë prodhim. Ne e kemi më pak për efekt të transport të kostos të fuqis punëtore dhe duhet të ndrejtë edhe taksave. Paguaj më pak taksas e tjerët. Por, ndryshimi është që të tjerët kanë kapacitete shumë më të mëdhaja, dhe më thënë fabrikat e letrës sot në Europë, numrohen me mira ton 500-1000 ton në ditë, minimalja është 80-100 ton në ditë. Nën këtë sasi nuk mund të prodhohet. Kjo ishte arsyeja që ne morëm duke parë statistikat. Unë i kam studiuar statistikat e studimet për letrën për mbetjet urbane në Shqipëri që nga fillimet e para. Tirana grumbullon rreth 500 ton. Jam dakord që juve keni pasur arsyet tuaja të biznesit, por ka dhe një problematik, sepse në qovë se juve do vendosni të prodhonit këpuc dhe merit një fabrike cila prodhon 20 milion palë, sepse aty deleverdia... Kushta 20? Pse 20? Janë, pse merit një shifrë janë, t'il? Nuk, po flasë për këpucu dhe po flasë a priori, nuk është e thënë që juve të... nuk ja u ka fajin që juve vini një fabrike cila prodhon 20 milion palë, vini një Shqipëri që ka vetëm 3 milion banorë. Pra, ka një lloj nonsensi këtu që keni marrë një fabrikë të madhe sepse nuk përmbushte kapacitetet e prodhimit. Unë sapo ju thash që fabrika 950 ton nuk ekzistojnë. 950 ton në ditë nuk ekzistojnë. Bile, po ju themi një tjetër. Në Shqipëri ka falimentuar një fabrikë që është ndërtuar në Elbasan 5 vjet përpara, fabrikë letre, që ishte marrë nga Gjermania me 18 ton letre prodhim në ditë. Ishin dy arsyet që falimentoj. E para se ishte 18 ton ditë dhe
prodhimi për 18 tonë ditë nuk mbulonte kostot fikse të ndërmarrjes. Dhe e dyta ishte që u ndalu dhe importi. Ajo fabrikë ishte destinuar për të prodhuar letër për gazetat. Dhe e psuan 60 punëtorë që ishin në fabrikë, mbetën pa punë. E psoi investitori që futi një 4 milion, 3 milion e ca euro. Edhe sot, biznesit, edhe sot, jo, nuk ka shanset e biznesit. Jo, biznesit, më falni, kur fillon një biznes, ka një ligj të caktuar. Po, dhe ligj i Berisit. Ndrimi i rregullave të lojës, gjatë lojës, gjithmonë shkatron. Gjithmonë shkatron. Bardhi, unë kam një gjë që një pyetje, do më thënë që ndoshta edhe ju ta bëjmë si bashkëpunim. Ju përmendët që një fabrikë e cila ka, do më thënë, ndërtohet këtu me kapacitet 40 milion palë këpuc, nuk mund ndërtohet. Nëse kjo fabrikë gjen treg, pse mos ndërtohet? Pra, problemi është që shqetësimi në rastin e industrisë ricikluese është se ka një keq kuptim, një keq informim, sepse lënda e parë që shkon në fabrikën e ricikluesve quhet player. Nuk e quajnë një lëndë të parë që shërben për të ndërtuar një diçka që i shërben njeriu. Dhe lidhur me këtë, sepse unë mendoj që bisedat në tavolinat kësaj natyre duhet fillojnë nga një bazë fillestare. Po u hodh tulla e parë në rregull, ne atëherë mund ta ndërtojmë godinën. Po qëse tullën e parë ne vendosim shtrëmbër, ajo godinë bie. Dhe jo, dua të them një gjë. Cili është përkufizimi i lëndës së parë, pra kur një mbetje pushon së quajtur mbetje dhe quhet lëndë e parë? Ky është një përkufizim që nuk e kanë shpik shqiptarët. Ky është një përkufizim që e gjen tek direktiva e Bashkimit Evropian e vitit 2008. Dhe çfarë thot kjo? Në qoftë se një substancë ose një material i nënshtrohet një procesi riciklimi, edhe pse vjen nga mbetja, pushon së quajtur mbetje kur plotson katër kushte. Së pari, ka një vlerë përdorimi, së dyti gjen një treg, së treti kjo substancë ose ky objekt që prodhohet nga procesi i riciklimit ka kushte teknike që i plotëson kërkesat e blerësit dhe së fundi kur e katërta është kur ky objekt ose kjo substancë nuk ka ndikim në mjedis dhe nuk ka ndikim në shëndetin e njeriu. Kjo pushon së quajtur i lënd mbetje. Dhe bëhet fjalë që në Shqipëri të vi karton, që do përdorit për arkat e këtyre, plastik për të bërë këtë, nesër pas nesër mund të vi qelq për të bërë gota, shishe e tjerë, bëhet fjalë të vi zink dhe bëhet fjalë të vi alumin, edhe bëhet fjalë të vi dhe mbetje druri që do përdorit për fabrikat e peletë. Mesa pashun, ndoshta avokati mund të na sqarojë më mirë. Një gjë dëshë. Një minutë, jo, ju lutem. Kjo është në direktivën e Bashkimit Evropian. Lutem, është, por mesa pashun, lista e mallrave që do futen, do bëhet me BKM nëpërmjet një organi të cilin e cakton Këshilli i Ministrave. Është vërtet, ligj është caktuar në ligj. Po pra, jo, nuk ka Këshilli i Ministrave do ngrej një organ i cili do përcaktoj listën si në bazë të kërkesave tuaja të mallrave që mund të importojnë. Jo, në bazë kërkesave. Në bazë të industrisë ricikluese të ngritur në Shqipëri. Dhe që do ngrihet nesër pas nesër. Sigurisht të vendim Këshilli i Ministrave, po pra, shiko. Pra domosdoshmë do t'i përshtateni jo vetëm situatës aktuale, po dhe një situatë hipotetike që nesër mund ndryshojë, apo jo, mund të vijë një riciklues tjetër nga jashtë, që shton dhe një lloj produkti, fillon riciklon goma, po, brenda listës qelbërsh, ajo. Një tjetër fillon riciklon mbeturina agroshimore, një tjetër fillon të bën të bëjë mbeturina shtazore. Dëgjoni. Dhe fillojmë hyrë në një ditë pak tjetër se apo jo. Në këtë formë hipotetike. Jo, jo. Ne mund të vazhdojmë gjithë natën e mos të forma hipotetike është ajo që thashë në bar. Janë katër, janë përcaktuar ligji. Ligji nuk ka përcaktuar asgjë se cilat janë mbetur. Janë përcaktuar katër, vetëm katër. Urdhë, të jap ligjin për gjë. Janë përcaktuar katër mbetur. Nëse këto industri janë në Shqipëri, po këto janë për momentin, po nesër çfarë do jetë? Po është kjo është ky është vullneti i qeverisë që mos të zhvillojnë të tjera.
Jo, një sekond, vullneti i qeverisë ishte edhe në 2013-ën që thashë. Ka një ndryshim shumë të madh. Në 2013-ën do të thënë, ka një ndryshim shumë të madh ndërmjet 2013-ës dhe këtij. Dhe Biles, unë nuk e di, ose nga naiviteti, ose me qëllim, konfondohet. Thuhet që ligji i vitit 2011 për menaxhimin e integruar të mbetjeve është i njëjtë me këtë ligj. Jo, nuk është i njëjtë. S'është i njëjtë. Më keq. Bravo. Ky është ligj absolutisht më i mirë. Në çuptim. Mirë. Ju thoni pjesën tuaj, unë them pjesën time. Po. Së pari, kishte një nen 22. Në nenin 22 thuhesh që në Shqipëri nuk lejohen ose kufizohen importimi mbetjeve jo të rrezikshme për qëllime. Depozitimi, azgjësimi apo incinerimi. Me i fjalë kufizohet. Kur thua kufizohet, do të thotë kufizohet sasinë e ujit që do hedhësh në këtë gotë. Kjo është shumë relative. Ju mund ta mbushni gotën kaq. Nuk është shumë 22, ke gabim. Profesor, atëherë, në mos gaboj, në neni 48, masill. Zoti Andi. Neni 48 fraksion 1 me çkam parë edhe nga opinenca që keni bërë juve, përcakton që në mungesë të lëndëve të para jo të rinovueshme që janë karburant, mund të përdoren edhe lëndë të tjera dhe ju hidhni dyshimin që mund të përdoren. Ja përgjigjen unë se... Jo, a mund të... Se kam bërë ndryshimin unë. Jo. Unë e kam bërë ndryshimin. Mund t'i bërë një ofonet. Po, jemi këtu që ta diskutojmë. Okej. Po, kjo është një nga nenet kleçkat e këti. Që e kemi kapu... Që fjusë unë e heqim atë. Së shfare problem. Do heqim dhe të tjera. Nga shqetson të shka tjetër. Jo, kjo është një kleçk. Që vetëm një mendje që është vërtet e sofistikuar mund ta ketë bërë, se në fillim fare ishte vështirë për ta kapur. E fatikisht tek neni 41 fraksion 1, 48 në falin fraksion 1 thuhet pikërisht aty ku nuk është e mundur, domethënë për të përdorur materialet e parinovueshme, që janë nafta, që janë gazi e tjerë, atëherë për të plotësuar kapacitetin e këtyre inceneratorëve do përdoren mbetjet. Pra në një farë mënyre absolutisht. Kështu e thot ligji. Po, përpunim riciklinë si zëvendësues. Po, dhe ta them, në industrinë ricikluese. Nuk është industri ricikluese incineratori. Zoti Bare, unë jam jurist, e lexoj ligjin si jurist. Doni ta them unë atëre? Ta shpjegoj më qartë? Të japim komentin tim dhe bëj komentin tim. Ose mund të thoni ju kush janë pikat që ligji ka përmirësuar dhe ati komentojnë bashkë, dhe pasë të them unë cilat janë pikat që ka përkeqësuar, dhe të bëjmë një bilanc. Më përpara ishte që kufizohesh importimi i mbetjeve për qëllime azgjësimi, depozitimi ose incinerimi. Jo, pra gabim. Po lexohem hapë ligjin. Neni 22, pika 3, që ju e keni shfuqizuar. Thot, kufizohet ose ndalohet importi i mbetjeve që janë destinuar për incinerim, kur ky operacion konsiderohet rikuperim, kur vjet rrezik impiantet ose situata të tjera. Kush? E kuptoni dallimin? Atë ta bëjmë pak dallimin më të qartë për publikun. Rikuperimi. Sepse ke parë e di ç'është rikuperimi. E njohim pak a shumë. E di ç'është rikuperimi? Do doja pikërisht të flisë pak për këtë pjesë. I themi çik më kanë çështë. Marrim me radhë. Jeni kundër. Lini të flas pak për këtë pjesë. Jeni kundër importit të plastikës. Sepse kemi 2 orë kohë këtu për ta zaruar. Hajti shohim një nga një. Jeni kundër importit të plastikës? Fokusohemi te kjo pikë shumë e rëndësishme. Do harim edhe në atë. Do harim edhe në atë pikë. Ose devi jojmë. Zoti Bare tha diçka drejt. Kur vjet tulla para diskutimit, mirë, atëherë shkon çdo gjë mirë. Tulla para diskutimit nuk fillon nga riciklimi, pa çka se ju jeni këtu në studio. Tulla para fillon nga pozicioni që zoti Bare ka pasur në vitin 2013. Arsyet që zoti Bare ka pasur në 2013 për të ndaluar importin e mbetjeve, ta fillojmë aty diskutimin. Po. Se çfarë ndryshoi? Të themun nga 2013 në 2016, meqense që të fillojmë të kuptojmë. Më falni, ju mendoni se ju mendoni që një njeri, nëse gabon apo një parti apo një shtet, nëse gabon, nuk ka drejt ta rinovojë veten. Nuk besoj se zoti Bare thotë se ka gabuar. Absolutisht nuk e përjashtojmë, ka shumë të drejtë, por atëherë ka të themun ja nemi këtu e për ta themun. Kemi 2 muaj që jemi me këtë temë. Para se të vijë atë, do të reflektohet nga politika 2-3 fjalë në lidhje me qëndrimet e mia. Kam bajtur qëndrim të kundërt në 2004-ën për importimin e mbetjeve për qëllime incinerimi. Po. Kam bajtur qëndrim të kundërt për armët kimike. Kam bajtur qëndrim të kundërt për Vjosën, Valbonën dhe së fundi edhe për ngritjen e rezervateve të peshqve në gjirin e Vlorës. Jam absolutisht kundër dhe jam pro tani. Pse tani, tamam tek pyetja juaj, në vitin 2011, 2012, 2013 unë isha kundër. Në diskutimin tim, në qofë se e shikonin parlament, edhe në përgjësin media, po të heqësh pjesën e retorikës politike, unë jam përqëndruar në tre nene. Në nenin 22, në nenin 28 dhe në nenin 29.
për të cilat për mua në perceptimin tim në Shqipëri se pjesa tjetër ishte e përafruar si direktiv me atë të Bashkimit Evropian. Pra nuk është se shpikëm gjëne. Vetëse ndërsa në vendet e Bashkimit Evropian ajo problemi i insinerimit, problemi i qarkullimit e tjerë të mbetjeve në përgjithësi nuk është një problem, në Shqipëri në atë kohë kishte probleme. Së pari njerë, unë nuk jam dakord dhe sot dhe ky ligj, projekt ligj, kur erdhi në fillim, erdhi siç ishte në vitin 2011. Eduard Çalci e solli me një pikë mangut për keq. Një minutë. Do ta shpjegoj atë. Në e solli në vitin 2 tani e solli dhe unë i them, Çalci, unë nuk ta votoj këtë ligj. Unë nuk ta votoj në qoftë se këtu nuk përcaktohet pa e kujvok një nen në të cilën artikulohet që në Republikën e Shqipërisë ndalohet importimi mbetjeve jo të rrezikshme për qëllime depozitimi, asgjësimi ose djegjeje. Po suvu kjo, unë nuk jam dakord. Kjo gjë nuk ishte në ligjin e mëparshëm. Së dyti, unë nuk jam dakord, i thash, që neve për industrinë ricikluese mos të përcaktojmë në kushtet kur ka sensibilitetet kësaj natyre, mos të përcaktojmë që do të vinë vetëm ato materiale të cilat janë për industrinë ekzistuese në vendin tonë. Qoftë nga pikpamja cilësisë, pra llojit, qoftë edhe nga pikpamja e sasisë. Ne kemi në këtë sepse kjo industri rizikuese nuk është ka pasur leje më përpara, ose ka pasur për një gam shumë të kufizuar. Ne po themi, ne këtë po themi. Ne po ecim, zoti Bardhyl thotë që nëse kapacitetet tona, kapacitetet tona nuk kishin dhe morëm kapacitetet më të mëdha. Kush ka pas? Jo, keni mos e ndryshoni, jo, mos e komentoni keq fjalën time. Ju thash kështu. Unë fillimisht mora një li për prodhimin e kartonit, e cila ka kapacitet në Shqipëri, sot, prodhohet edhe çfrytëzohet rreth 1500 ton karton, i cili shkon në, po të marrësh destinacionin final, 85% është për eksport. Pse? Ne punojmë për të gjithë fabrikat e fasonit, që japim kutitë e kartonit, që në fund ato eksportojnë. Një sekond. Mos kufizohemi te rasti i fabrikës tuaj. Të gjitha fabrikat, më falni, unë jam më i vogël në eksport, unë jam më i vogël në eksport. Unë po ju them anën tjetër, që nuk është se ne morëm një fabrikë të tillë duke u bazuar ke importi. S'është e vërtetë kjo. E vërteta është që në Shqipëri, sot, ka rreth 6.000 ton në muaj letër mbeturin, sipas studimeve që janë bërë. Dhe unë po ju them gjën tjetër më të rëndësishme. Deri në 2013, gjithçka ishte e lejuar, 28 pika. I kam para. Dhe, më falni, zotëritë e shoqërisë civile, në kohën që kur është bërë ligji në 2011, kanë qenë prezent. Tre herë është bërë mbledhje, ka qenë një Domande kemi qenë kundër. Ju lutem, absolutisht jo. Po doni ju sjell. Nuk e parë që mua apo po ska rësi për aty. Më falni. Ne kemi qenë kundër, kemi nuk merrem me krau i shoqërisë civile që nuk e lejon. Nuk merrem me persona. Mirë prap. Atëherë, atëherë është shumë gjë. Atëherë ishte një projekt i Komunitetit Evropian për parafrimin e ligjit shqiptar me ligjin evropian. Dhe janë bërë tre konsulta të mëdha në Hotel Tirana. Në të tre konsultat, më tepër kemi pas ne diskutime se shoqëria civile. Ku ka qenë shoqëria civile në grup interesi që ka ngritur një kaos publike? Shoqëria civile është një shumë e gjerë, sepse edhe kryetari i bashkisë thotë që kanë bërë 13 takime me shoqërinë civile. Ato specialistë që ishin, ato specialistë ishin në tre mbledhje që ishin atje. Pjesa më e madhe. Por në atë mbledhje, më fal, të lumtur, është diskutuar atë mbledhje, kanë qenë të gjithë dakord që ta bazojmë industrinë e riciklimit tek mbetet vendese. Të gjithë e thanë. Ju e keni thënë, NZ e keni thënë këtu. Kush ka thënë jo? Biles, për të u referuar që publiku të jetë në një nga këto konferencat, që unë s'kam qenë prezent, por më tha një kolegu im, u ishte pjesëmarrë nga riciklusit, nga juve dhe nga komisioni mjedisit, një riciklusi italiane,
është ngritur dhe ka thënë që Shqipëria nuk ka nevojë fare. Unë tha, si italianë, dhe isha e para, e predispozuar që të eksportoja. Kush është Rizik Kruse? Kanë si emra mbi emra. Jo, e kemi e njëftë. Jo, ju në këtë mes. Më le ta mbaroj. Jo, le ta mbaroj. Jo, le ta mbaroj. Zëri asaj qytetari italian është i barabartë. Ajo është qytetari nuk ka çështje. Ajo është gjithashtu. Ne italianë isha e tha Italia dhe isha shumë interesuar që të pastroje vendin tim, tha, dhe të ti eksportoje në Shqipëri mbetje. O zotni. E dini kush është ajo? T'ia shpjegoj unë. Dy llafe. S'ka nevojë ty. Jo, jo, ka ka. Jo, ka një nevojë. Me pas me parimin. Nuk është tempi diskutimit për Balca. Zonja është ka një ndërmarrje që grumbullon plastik, letër dhe grumbullonte edhe qelq. Dhe i eksportonte. Ajo nuk shet asnjë gram në Shqipëri. Dhe e di kush është më e keqja? Të gjithë unë nuk e kam. Po çfarë ka se s'më tu marr me këtë? Kjo është thashë do të kanë konferencë interes. Ai gjeti një problem parimor. Më falni. Shqipëria gjeneron mjaftueshëm mbetje që zoti fare të bazoj industrinë e vetë rrezikimit. Si ka bën italianë ato? Po jo bazuar mos. Se vetëm ju po flisni, do tani po ne jone diskutimin nga thepi profesor. Më falni. Kjo zonjë, pra, i kërkoj unë. Ma shit mua. Letër, është një histori personale, jo, nuk po flasim. Jo, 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 nuk është personale. Jan 3-4 fabrik, 3-4 pika në Shqipëri. Unë nuk dua të hyj në atë që bëjnë. Po nuk vë. Jan tjetër kush kur e bën. Ato nuk qesin asgjë, sepse ndërmarrjet huaja kanë ardhur, kanë ndërtuar pika në Shqipëri e marrin dhe e çojnë mbeturinën jashtë. Ne kur ja kemi thënë këtyre zotnive, kur bët ndalimin e importit, kishit bërë ndalimin e eksportit. Se ne ndodhemi në një treg monopol. Vjen një italian, ndërton një ndërmarrje dhe i çon letrat në Itali. Vjen një tjetër, nuk e ka zor të investojë 500.000 euro këtu për një pikë grumbullimi dhe i çon letrat në Serbi. Atë ku është problemi këtu? Qyqyr, pak e pastroka Shqipërinë, eksporton pastro Shqipërinë, pastro territorin. Do bëjmë ndërprerje publicitare, do bëjmë ndërprerje publicitare dhe rikthehemi prapë. Si që ka qyqyr që i çojnë, a? Jo more pastron. Rikthehemi, në fakt ishte një insert i kryeministit Rama më një herë mbasi anulloi ligjin në vitin 2013. Janë pafund deklaratat e zotit Rama ku thotë që i prem rrugën mafias për të devërtuar në vendin tonë. Ne zgjodhëm vetëm intervistën dhe një pjesë të intervistës të tij nga një dokumentar francez. Unë në fakt do pyes një zotin të Velena, ndjeni të tradhtuar? Absolutisht po. Ne kemi qenë në krah të zotit Barre në 2013 kur kemi punuar për të mbledhur ato firmat e referendumit famshëm. 64 firma. Dhe kjo një nga ka qenë një parim e një nga kolonat kryesore të Partisë Socialiste. Unë fatikisht si nuk kam as si majtë as si djathtë, por kam votuar për të majtën. Pikërisht sepse një nga premtimet që ka pasur Partia Socialiste ka qenë ndalimi i importit plerave. Dhe unë dhe si shumë jam, dhe unë si shumë e shumë shqiptar janë të tradhtuar. Tashi mos ta luajmë edhe me plera sepse keni filluar ti ta jepi penelac si shefi ju i këtë. Jo, jo, shiko. Mos luajmë me argumente. Nëse tu do ne vendosim keq, çfarë quhet mbetje? Çfarë quhet mbetje mbetje sekondare? Lëndë para se kjo, po nuk arritëm të kuptojmë këtë se si ne e ndërpresim diskutimin. Nuk kemi arsye të diskutojmë. Nuk arritëm se po e më falta fjalë. Kur mblethemi plera, kupton mbetje dhe kundërta. Në zhargonin popullor për qytetëra. Po francezi, kush e kupton? Nuk është e rëndësishme. Po gjermani, kush e kupton? Mos ta devijojmë debatin në vogël. Shikoj, në ligj, jo në vogëlsi, kjo është gjermani. Jo se do të bëre ka shpjegim ligjor. Është kjo player. Plerat janë mbetje. Dhe mbetjet janë. Është kjo player. Po mua është player. Po pra, po bota do të shkojë në të shkëlqyer për ju është mbetje. Duhet të iluminojë. Ajo do ka lidhje me iluminimin e shajit të kontor. Mu je bukur sepse ti je të shkëlqyer. Pra, është relative kjo. Po atëherë ja lëm mbetjen të mbarojë në diskutim. Do vi dhe rata juaj. Më fal. Ne do vendosim Shqipëri, nuk është të vendosim një rregull. Ne në Shqipëri kemi mbetur mbrapa pikërisht. Keni konsumuar 2/3 në kohë. Europa i kemi adoptuar mbas 50 apo 100 vjetësh. Kjo është një nga arsyet. Atëherë Maqedonia, Malizi. Zoti Barre se po humbasim dy puntata me drita më faqe të vazhdojë. Domethënë ne jemi akoma 3 vjet pa mbaruar mandati qeverisës dhe nuk e domethënë që është një nga ligjet më antipopullore, më problematik që mund të ketë kaluar Shqipëria të prodhuar ky parlament. Dhe se si mund mendohet një vit para zgjedhjeve një parti që hedh se pikërisht sepse
ti mendon se kjo... Ti mendon se një parti politike e cila ka syshynim të marë pushtetin dhe të mbaj pushtetin, merë një mas antipopulore për të verë vetën? Po nuk e di, ose jeni keni një verbëri politike në këtë moment, ose jeni të pa informuar, ose të jeni të kapur nga interesa madhore që ne hatin e folin. Bashkimit Evropian, dhe gabimi më i madh, pa edhe relacionin nga Komision Evropian para të ditës, direktiva e thot qartë, që çdo shtet ka drejtën dhe ti ndaloj, ta bësh prohibition, dhe më dhe për 6 muaj. Më falë, zoti Balza, e njoh mirë ligjin, mos thoni gjëra që nuk ekzistojnë. Thuaj cili ne është që thotë. Po jo, nuk e di fundi se unë nga komun nga sepse Parlamenti Evropian i mos ka nevojë të shkosh te Parlamenti Evropian. Un po them kam pyetur me saksi. Direktiva thotë që çdo shtet ka drejtën edhe ti ndaloj fare ose ti rregulloj me ligjin, por ose të mos bëj ligj fare. Ta lejoj pa ligj. Cila është arsyeja që Komisioni Evropian që kanë aluar thotë që ajo që bëri Shqipëria në vitin 2013 nuk ishte në përputhje me aki komunitar, ma thuaj. Po, falë, sa gjëra janë në përputhje, lejmi importit. Kishte një zoti bar, më falni se do ndërhyj unë. Ç'to më thon kjo aki komunitar? Komiteti Evropian, qoftë përfaqësuesi i këtu dhe qoftë një kërkesë që i ka bërë një televizion, thotë që Shqipëria duhet të bëjë përpjekje për përqasjen e legjislacionit. Është mbrapa në këtë pikë, por nuk thot pse ka ndërmarrë këtë hap. Unë mendoj, po që se ndryshimet e tetorit 2013 ligjit mbi menaxhimin e integruar të mbetjeve nuk përputhen me akin dhe se menaxhimi mbetjeve mbetej një shkak serioz për shqetësim. Dhe kalojmë në pikën tjetër. Unë kam qenë në atë kohë për t'i ndaluar. Se nuk dua ta bëj unë debatin me juve. Kalojmë në pikën tjetër që Shqipëria në një moment të caktuar nuk ka kushte për të kontrolluar këto mbetje. Dhe bën blokimin. Për 1 milion. Ndalojmë një sekondë, më falni. Është laboratori qendror i Doganit. Më falni, më të ndërroj një moment. Ndërsa... Si për kartonin, për letrën, për aluminin, s'ka... Për grurin. Ndërsa për këtë ishte një ndër argumentet... Një ndër argumentet... Qiko, unë jam kimist analist. Dakor, më falni. Dhe kam dëgjuar gjoja ekspert mjedisor që thonë, është një laborator, jam marrë me metalet e rënda 30 vjet gati, dhe në qofë se unë kam një pajisi absorber atomik, unë mund të analizoj që metalet të rënd ka këtu, që metalet të rënd ka në uj, në material të ngurt, në biot, në sediment e tjerë. Dhe Shqipëria i ka kapacitetet për të analizuar metalet e rënd, substancat duhet organike... Duhet i përmirëson të thoshte, dhe ato biohazard i ka Shqipëria? Absolutistika. Po të vish vetëm në fakultetin e shkencës. Sepse drejtoria akreditimit thoshte që nuk është akredituar asnjë laborator, po duhet të bëhet. Para 90-s nuk ka qenë asnjë gjë e akredituar. Fakulteti i Shkencave të Natyrës, Instituti i Fizikës Bërthamore, Instituti Hidrometeorologjik, Instituti i Higjienës kanë patur dhe kanë ende kapacitete të cilat kanë qenë të krahasueshme rajonale. Pra, me rajonin, me Serbinë, me Kroatinë, me Maunet, jemi në vitin 2016. Presidenti, në argumentimin e ti, thotë që nga drejtoria akreditimit nuk më shafuar asnjë laborator që të ketë kushtet për analizën. Po them unë, fakulteti shkencave të natyrës, atje ku unë kam punuar 30 vjetë, Ore, akreditimin, që kupton me akreditim? Akreditimin të drejtoria akreditimit. Neve, laboratori jon, edhe indjeri... Po, jem presidenti, dini e bëjnë oponentës presidentit. E keni të relacionë me presidentit. Që ka qënë kimisë të organikë. Po, të ashtë mund ta mohoni ju. Po, të themun, në 150 laboratore, jemi klasifikuar në Europë në 10 laboratoret më të mirë. Në rezultatet, dhe si e di të bëhet, bëhet ajo, jepet një mostër,
e panjohur për 150 laboratore dhe analizohet dhe mblidhen rezultatet. Po nuk fal se ky nuk funksionon kështu. Nuk bëhet fjalë që s'ka kapacitete. Nuk funksionon, nuk është problemi te kapacitetet, është më tepër. Ma fal një minutë. Aq më tepër për 2013-ën nuk keni pas probleme te kapaciteteve. Te ushqimet e tjera ka substanca të cilat realisht janë shumë të vështira për tu analizuar. Kurse në këto rrymat si një plastik, alumin, karton e tjerë janë jashtëzakonisht më të lehta për tu analizuar. Dhe sa ligi, jemi neve në gjendje? Ky ligj, ja po të them një gjë, më fal dhe një minutë. Ky ligj nuk ka ligj të ndonjë produkti ushqimor ose farmaceutik që vjen në Shqipëri dhe mos jetë pastrik. Të kthehemi tek ka një minutë, jemi në fushën e laboratorëve. A kemi neve një inspektoriat që certifikon se çfarë mbeti është nxjerrin këto fabrika? Sepse unë për vetë time, kur kam shkuar afër një fabrike të tillë, kam ndier shije në një ajër i cili nuk ishte ajër normal. Çfarë fabrike? Ngjitur me Top Channel. Nuk e di kush fabrikës. Atëre, keni gabim atë, nuk është ajo fabrikë. Nuk vjen nga fabrika. Si nuk është ajo? Si nuk vjen nga fabrika? Po është një garanci sigurisht personale. Nuk është nga fabrika. Nuk është nga fabrika. Jo, ju garantoj unë. Kush e ka? Ka shumë gjëra të tjera. Do ta t'ju them. Edhe në fabrika të tjera, megjithatë, pyetja është këtu, a ka një inspektoriat që certifikon? Si s'ka. Se çfarë filtra shpërdorin këto fabrika? Si s'ka. Se si a është i trajnuar? Se lejohet emisioni. Se po nuk lejohet është tjetër dhe a bëhet shumë. Zoti Barë, të lash problemi zoti Barë, sepse kuadri ligjor ka edhe që mos mbillet kanabis në Shqipëri dhe po të mbillet. Kuadri ligjor ka edhe që mos mbillet njerëz në Shqipëri. Kjo është lufta midis qytetërimit, krimit, problemi që keni pasur. Kjo është lufta midis pse? Keni thënë në 2013 që ky është një biznes që kontrollon mafia dhe ka interesa mafia. Ata fillojnë të artikulojnë pak më mirë të interesin tuaj që dikur kishit kundër të ligjit. Po, pra, dhe mafia është për depozituar, jo për t'i ndarë. Që është për jo i sekondarës, kurse ne, ka i gjë shumë me interes me kontrolin e ligjit. Me qënë se e njësa me ligjin, të them ndryshimet që kanë bërë ligjit. Keni vërë në që ti tani e një gjithë kohën duke folë paralel me mua. Ja, të them ndryshimet në ligjë dhe dy pika. Dhe pastaj, po i vim dhe të kaj pikë ndoshta, se do vim, s'kemi që bëjmë, do shkëndë të ti. Problemi parë fare, që vëre Europoli, do të thënë e kam të printuar madje dhe agjencia mjedisore evropiane, dy po themi autoritetet më të rëndësishme të kësaj fushe, është që trafiku ilegal i mbetjeve zhvillohet pikërisht përmes rrugëve legale. Cili është mënyra? Mënyra është duke përdorur letra të rregullta eksporti, letra të rregullta importi. Analiza të falsifikuar laboratorike me vulë të rregullt, po e falsifikuar po themi përmbajtja e analizës dhe pastaj duke përdorur skema me riciklim, me rikuperim, me gjitha me radhë, ndërtojnë kompani të tilla, që mund ndërtojnë në të ardhme, po e hapëm në këtë derë, dhe këtu fillon problemi shumë i madhë. Europoli ka kap vetëm për 2 vjetë 400 raste dhe pranon që është maja i zbergu, në BE, në Bashkinë Europian, Agjësia Rajonale Mjedisi, falë, Agjësia Evropiane Mjedisi të thotë qartë, nuk kemi kapacitetet ne si Bashkimi Evropian, që të arrim të kontrollojmë gjithë trafiku që zhvillohet. Na kalojmë për para hundës, vinë mbetjet e rezikshme, me etiketë si mbetjet pa rezikshme. Përzihen bashk. Më reflasim për komunitetin evropian, apo po flasim për problem që ka Evropa. Dhe tash një sekond, sepse këtu do vi pak, sepse në 2014, duke qenë se u ngrit ky shqetësim kaq i madh Evropë, atëherë u mblodh përsëri Komisioni Evropian nxori direktivë tjetër, që është direktiva 2014-s. Dhe në këtë direktivë ka shtrënguar gjitha rregullat për të bërë inspektime në çdo rast, në çdo anije që vjen dhe hyn e del, që bëhet eksporti. I ka pasur dhe, dhe kjo direktivë që për çudi koincidon që ka hyrë fuqi në 1 janar 2016. Jemi sot duke folë në një moment kur Evropa ka shtrënguar gjitha rrugët se si bëhet trafiku ilegal. Dhe përdesja ka 400 raste për 2 vjet. Dhe thuhet që këto janë vetëm maja e icebergut, do thotë që gjitha bandit që nisën për të bërë trafik ilegal përmes rrugëve legale, do fillojnë të trokasin dyer të tjera. Nuk do preferojnë më Gjermaninë, Francën, Spanjën, sepse i kanë shtrënguar rregullat. Kush ja u ka thënë? Dhe ku do shkojë? Kush ja u ka thënë që do vinë në Shqipëri? Po çaj është para është për Europën, nuk është për Shqipërinë. Do Shqipërinë. A ka mundësi? Jo, jeni në pakt me Komisionin Evropian. Në 2012, jeni në pakt me Komisionin Evropian. Në 2012, po lutem, ka rastin e trafiku ilegal. Përmes rrugëve legale nuk. Edhe jo, atë jeni në pakt me Komisionin Evropian. Një sekond. Një sekond. Deri në 2013-ën, u do flas deri në 2013-ën ka qenë e lirë dhe kompanitë e riciklimit merrnin një autorizim nga kryeministri, nga kryeministria dhe kanë sjell lënd para. Ka vazhduar dhe mbas 2013. Absolutisht. Kam shifrat e një stati. Janë shifrat e një stati. 2005-2010 9 milion xhiroja.
2011-2012, 17 milion euro në vit, 2013, në bazë nalimit, 2015, 25.5 milion në vit. Pra keni spekuluar që të kohë, që është në ullë të industrija, mos i quaj, janë marë, e di qka të regullu, atëherë, të përpunuar, do t'jau the, do t'ju lëvë, por, të bëjmë parimin e fjallës, të nisemi nga vërteta, janë importuar, me VKM. Jo, po nuk janë mbetje, dëgjoni të shqiqarian ato. Që këto të gjithë nuk e din këtë histori. Dhe bënte fjalë, në mos gabojmë, që përgjigjja ti jetë e plot, avokat Matia bënte fjalë, thoshte raste, kontrabande, le të themi, materiale të rrezikshme, ka ndodhur dhe në komunitetin Europian. Pra pse mos ndodhin dhe në Shqipëri? Këto 220 milionë ka marrë masa. Shiko, shiko, po ndodhë më. Që se kjo është një fakt shumë i rëndësishëm. Më falë, se po flisim vetëm ju. Një sekundë. Një sekundë. E para gjithë, po, shikoni, se ju do një gjëra tila hipotetike. Jo, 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 Doja u shpjegoj më rëmi prit. Sot, Europa nuk arrin do t'i kontrolojë. 220 milion dolar. Do t'a jatë fjallën të Europa. Të lutem. Lejohet, është lejuar, mas vitit 13, hekuri, kur komuniteti Europian sot, që në 11-10 nuk e majmën, ka konsideruar mbetjet prej hekuri, metalike, në qofë se janë 95% të unifikuara, nuk quhet më mbetje, po quhet lëndë e parë dytësore. Një se, ju lutem, do ndodhi kontrabanda në Shqipëri. Po, ju lutem, më dëgjoni, jo, më dëgjoni se ju jepni një shifër, që nuk e dini nga se vjen. Dhe ta që unë po të themi në statin, po, juve nuk, pra mund të vini, nuk mund të më vini mua në dyshim. Jo, unë po të sepse spjegoj. Sepse unë po të bie një shifër të marrë nga i statin. Në qofë se atere më hedhë poshtë edhe mua. Po ja u spjegoj në statin, po ja u spjegoj atë shifër. Kjo shifër është hekuri që vjen në Korumin dhe vazhdon Kurumin cili, sepse nuk ndalohet, është lëndë e parë dhe e dyta, është një pjesë e aluminit, por çfarë ndodh? Ato që janë kompani të autorizuara për aluminin, janë kompani të nivelit shumë të lartë. Dhe këtu kanë ardhë edhe vinë alumini pastër, sepse është kompanita e riciklimit aluminit që ne kanë kontrata me Benzin, me Volkswagenin, edhe me Fiatin. Zotë nuk diskuton njëri biznesi pra, shumë që bënë ju. Kostoja. Ne po flasim për një biznes që nga që e mësjeni pjesë e ti. Më falë, ju lëshoni, po zotë mi, lëshojt një fjallë që kanë ardhë mas 13 jo, skaj. Jo, nuk po lëshojt fjallë, se ba, unë po thëmë të që, që është shumë e qarë. Të njëtë një dhe të njëtë përgjigje po dojmë. Bashkimi Europiane ka ngritë shqetësime dhe ka shtrënguar rregullat 2014-ën, pikërisht për arsye sepse i bëi trafiku ilegal nëpërmjet rrugëve legale poshtë hundës Bashkimit Evropian. Neve pretendojmë që kemi marrë sot skaner. Se kujtoni ju se Gjermania nuk ka skanera. Vetëm ne kemi skaner. Shiko, kjo, po problemi që mafia po dritan. Nuk kjo mënyrë, kjo mënyrë gjykimi, kur se se çka se ke skanerin më të mirë në botë, teknologjia. Më duket shumë shumë abuziv për opinionin publik. Jo, juve prap, jo, ky është argumenti që keni thënë ti më tani. Po informoj, do të thotë abuziv. Ju thoni, ju thoni, edhe ty, ja një minutë. Ju thoni që pse ne ta përjashtojmë mundësinë që në mbetjet që do vinë në Shqipëri plastika, kelqi e tjerë, këto kartoni e tjerë, pse ne të heqim mundësinë që aty mund të vinë dhe materialet të rrezikshme, supozojmë. Se do vinë. Kjo, kjo në qofse në 30.000 tonë që do vinë në Shqipëri, jemi pa aft ne të kontrollojmë. Si është e mundur që Shqipëria kontrollon 2 milion produkte, tonelata produkte, dhe më shumë që vinë ushqimore e tjerë që nga pikpamja e kimisë analitike janë procedura shumë të vështira për të kontrolluar. Ka njëri tani, interesi për të cilë ushqimet helmuara, kurse interesi për të cilë mbetje, ka njëri me mykotoksina. E dini shumë mirë se si funksionon. Në botë, biznesi i pisët i shdukesë materialet dhe shiko, e dim që është një industri e gjithë që fabrikon datat e... Shiko, një minutë. Shefi antimafjas në Itali ka thënë që ky biznes i paligjshëm, i trafikut ilegal, gjeneron 20 miliard euro në vit. Edhe më shumë mund gjeneron. Unë them 200 miliard. Ky është presion. Zonë Vare, ju dhe thoni që, po dalim të pika që edhe do një trajton juve. Juve thoni që
ka doganier të trajnuar, ka laboratore të akredituara për këtë punë, po aq, dhe i kemi të gjitha kapacitetet që të kontrollojmë këto? Absolutisht, përderisa ti ke kapacitetet të kontrollosh produkte shumë të vështira për të analizuar. Cilësinë e ilaçeve, cilësinë e ushqimeve, ja një minutë. Këtu bëhet fjalë vetëm për rreth 30.000 tonë. Vinë këtu 700.000 tonë. Sa të hapën dyert është problemi, sa të hapën dyert. Këtu është ndalo dhe këtu. Tu fle lepri. Po ta them dhe këtë që fle lepri. Kryeministri, kryeministri ku vjen nuk merr drogë me veten. Se kjo është ideja që është që trafiku mbetë në çdo gjë. Të mbarojmë të ndjekim, të ndjekim. Shiko, në bisedë me kryeministrin, kryeministri që mund të jetë kundër dhe dëshirës këtyre, se për shembull Bardhi mund të ketë kapacitet që të përpunoj 50 apo 100 tonë në ditë. Nuk do jepen 50 apo 100 tonë. Do jepet një sasi e kufizuar në mënyrë që ky të ketë stimul dhe interes që të mbledh nga vendi së pari. E keni heqë atë stimul. A ndalon. Do ta them pak edhe atë nerin që e keni heqë. Po do dal vendimi Këshillit Ministrave. Po e keni heqë nga ligji, ligji që keni kundërshtuar 2-3 meta ka pasur të stimul, i ka pas detyrimi që kushdo që merrte importin duhet provonte që kishte shfrytzuar gjithë mbetet në vend dhe pastaj merrte lejen e importit. Ju këtë nerin e keni heqë sot. Po ne do e di çfarë do. Ja ta them. Ju që përmisut ligj. Se po, se Këshilli i Ministrave do vendosin gjë, aty nuk kishte. A do të thon mos ta vendosim me ligj, po t'ia lëm dorë. Po pse ligji? VKM-n se quan ligj ti? VKM-n se quan ligj? Po ju se mirë ligj, sepse e shka ligj edhe qovë. Një minutë, të mbaroj të pak të gjithë. Në qoftë se Bardhi ka kapacitet 50 tonë në ditë, ky nuk ka drejt të importoj më shumë se 25 tonë. Kjo do dalë me VKM në mënyrë që të stimulojt. Stimuli dytë, që është shumë i mirë se për para. Në qoftë se kjo plastika, kur importohet, kushton 100 lek për kilogram, 100 lek të reja, që do thot që afër 1.000 dolar për tonë, kur importohet nga jashtë, në kohën e Sali Berishës e ka pas 500 dolar për tonë. Kryeministri në këtë VKM do nxjerr që kjo do bëhet zero. Me një fjalë, dihet që kapitalizmi, tregu ka shkon ku është fitimi më i madh. Sigurisht duke plotësuar kuadrin ligjor. Bardhi është interesuar jo të marrë karton nga jashtë, por të marrë këtë kartonin që është zero lek këtu. Dhe këtu transporti është më i vogël, fuqi... Jo, supozojmë në kuptimin e taks, mos pagush taks. Pastaj, transporti ky e ka nga pika grumbullimit në vend, nuk e ka nga Gjermania ose nga Italia. Ai që e shet në Shqipëri, e shet gjithmonë, unë besoj se nuk jam marrë me këtë biznes, e shet më lirë se sa e blenë ky në Gjermani. Dhe në këto rrethana, ky është i prirur që të fitoj sa më shumë. Dhe është i prirur që të ketë shoqëria shqiptare mundësin për të ndarë dhe për të çuar në fabrikë. Dhe është moment. Aq më tepër në fitë të ndalimit e kishte mundësi në simulimit. Çka ka bërë bashki në atë periudhë? Dhe rrisë se keni bërë asnjëherë për çka ka bërë se për dizastrin ekonomik të negocios. Pse e përdorni sot si instrument negociate për ta bërë më të bukur të ligjit? Katastrofë ekologjike ka periu në ju. Ju lutem. Un kam 3 vjet që kërkoj që kjo të bëhet zero. FMN-ja nuk e linte. Kryeministri merr koston se linte. Un kam folur me ministrin e financave 3 vjet rresht që kjo që mblidhet në Shqipëri duhet bërë zero. Ministri i Financave bisedonte me ato të FMN-s dhe ato të FMN-s i thoshin jo, sepse është një mundësi që pastaj na kërkojnë dhe mallrat e tjerë. Kryeministri, duke parë sensibilitetet, duke parë edhe faktin për t'i dhënë prioritet pastrimit të vendit, e ka bërë zero këtë. Dhe këtu grupet e interesit dhe njëkohësisht dhe ricikluesit do jenë të interesuar që të grumbullojnë materialin në vend. Të gjithë jemi të interesuar dhe është momenti realisht që ne ta adresojmë. Kam idenë që do ta kishin bërë më përpara. Zoti Bare. Kushtet e ndaluara. Po, është një gjë. Ti u shpjegoj ose mund të them zoti Bare, ka mundësi sepse do të kanë dini shteti lokal me drejtat e Nandit sepse nuk ka folur fare. Jo, të qëndroj një moment tek bashkitë, te bashkitë fatikisht. Kemi sipas të dhënave sot vazhdon të jetën akoma nëpër gryk dele lumenj. Kudo? Kudo stimulon kryeministri? Pse protestoni për bashkitë, më vëlla? Por zotri. Ore e dilçi thoni ju. Po ju keni 3 vjet që loboni pra qeverisë për importin. Kur e keni ngrenë ndonjëherë zërin që hajde bashkarisht si qeveri, si shoqëri civile më pas një minutë. Tash, mallat të keni lënë me folat e mund të vazhdojmë. Nga të gjithë ne e di kush është që në Shqipëri janë njerëzit që
janë europian dhe bëjnë atë që duhet, janë riciklues. Po, nuk ka asnjë problem. Por ta, ne nuk i ndajmë këto në shtëpi. Ne nuk e kemi problemin me qeverinë. Ata gjithashtu e kanë probleme me qeverinë. Është taktikë e poshtër kjo, që përplaset një grup me një tjetër, sepse qeveria nuk përmbush detyrat andaj asnjërit nga grupet. E kuptoni drejt të bëhet si është. Por nëse bashkitia themi moment. Po vjen keq sepse qeveria nuk ka marrë asnjë mas që norma e riciklimit tu Shqipëri tritet. Nuk keni marrë një mas të vetme që gjithë ai ligj që është e disa riciklimin në Shqipëri. Jam fat. Më fal, ja tu them disa gjëra. Një stat që i tha. Më fal, ju lutem. Më lini 20.000 ton. Më lini të flas. Në Shqipëri 20.000 ton nuk shkon në Shqipëri. Sipas vet qeverisë në muajin gusht është thënë që riciklohen 17% të 386.000 tonëve. Po Shqipëria nuk prodhon 386.000 tonë, prodhon 1 milion gjysmë tonë sipas statit. Që do të thotë, prit sepse un kam përgjigje zoti fare, un kam marrë përgjigje nga çdo bashki me shkrim zyrtare. Po gabon. Më thon që i hedhin nëpër Lumej, i hedhin nëpër Det, në tre bashki i hedhin Porto Romano. I djegin, i groposin. Madje kam dhe një autorizim këtu që po ta shihni ju zoti bare, po shihni. Kemi diskutuar për ata që janë ministrë, por gjendjet tek kampionatin çka ka pasur. Ata kanë ligjin. Se se mundon që 1 milion don vlera në çdo vit në këtë Shqipëri nuk çon as për trajtim, se po ti groposesh, po ti djegesh, po ti hedhësh lumë ose ndet, nuk do mundesh të rikuperosh as i gram. Ndihmoj vetëm me një gjë, me një fakt të vogël, jo një fakt. Cili është fakti? Kjo rreth 400.000 ton që thua, që referohet në relacion, është materiale të riciklueshme, nuk i referohet të gjithë mbetjeve. Zoti Bare, juve nuk rikuperoni dot, as të çonin landfill. E kupton se çfarë problemi ku jemi tu, jemi në fazat po, mos primitive. Mos më thuaj mua, ti vet, ne po jemi të gjithë familja ime, qeveria, pushteti lokal. Ne dhe atë themi, tua jemi ne të gjithë. Është se qeveria nuk ka marrë pasje masave pozitive për të dhënë buxhet, për të trajnuar, për të dhënë për përfitimet e menaxhimit. Këtë e hedh nga makina. Qeveria gjithashtu nuk ka marrë 100.000 euro çka. Po patjetër nuk është ai problemi, e di shumë. Edhe aty është. Qeveria ka bërë një herë një gjop. Kemi kokën bashkie, që nuk ka bërë akoma plan menaxhimi. Po ky pra është problemi. Zoti Bare, nëse ju s'keni bërë detyrat e shtëpisë atoma. Nëse ne nuk themi që është përgjegjësi e shoqërisë shqiptare, patjetër që është përgjegjësi e shoqërisë civile. Politikës dhe pushtetit, patjetër. Ne ka riciklimi sot tek 4%. Pikërisht një nga problemet ke gabim. 4% është norma. Sepse 386.000 tonë. 70% e tyre janë 65.000 tonë. Le të më thotë zoti Balza, nëse riciklojnë më shumë se 65.000 tonë vit. Ta riciklues. Sa i bie në raport me 1.000 euro? Zoti Matlia, një minutë. 4%. A ju subvencionon qeveria juve për materialet të caktuara? Absolutisht asnjë lloj subvencionimi. Edhe desha t'ju them një gjë, pa kjo pra mund të jetë, kjo mund të bëj qeveria. Një sekond. E desha t'ju them një gjë. Ne kemi zgjidhur problemin, hallin. Për mua un e ndjej edhe e kuptoj mirë. Ajo fushat që u bë në 2013 ishte një fushat që ishte krejt politike. Leti vi keq. Mendon kështu zoti Bare. Më falni. Leti vi keq këtyre, po ta them unë që këto kanë mbledh 20.000 firma, këto i kanë dhënë 40 tjera. Tashti, s'kemi asnjë kompleks për bashkëpunuar. Janë 65 shqiptarë. Për hir të një pasi. Për ta mbaroj. Nuk janë të këtyre dhe këtyre. Janë 65. Tashti, kemi mbaruar mos lule Shqipëria këtyre. Pra, akuza është ndaj me. Mas kësaj, akuza është për ato, nuk është për ju. Çfarë qëndron? Deri në 13-ën ligji ishte un partner. Të lutem. Kjo shoqëri civile deri në 13-ën nuk u bë një herë gjallë. E keni shumë gabim. Po të lutem tash. Më falni pa aksione vullnetar si kone Eve Rogjes. Po le të kemi bërë aksione. E kemi bërë ne jo për vit që dalin për pas trupteve të kemi rëndon. Keni fare një gjë. Edhe një gjë tjetër. Në atë kohë nuk kanë marrë parasysh fare riciklimin. Dhe bësh fjalë plena, edhe unë. Do me thënë nuk ju ndihmojnë. Më falni, shteti jo, absolutisht, më, unë po them, qarë kemi bërë ne? As bashkit në qarë kemi një minutë, se duham të sjarëm publiku. As bashkit, as një nuk bën ndarje të në burim të mbetjeve urbane. Kemi bërë ne projekte, na kanë thënë shumë herë, bëni projekte. Kemi bërë në Lezhë projekt, e kemi paguar ne pjesërisht projektin. Kemi vërtetuar që bëhet kjo punë. Dhe mas kësaj, nuk mund të bëhesh më, sepse vetë bashkia Lezhë dhe prishi. Ore kemi bë projekte në shkolla për të edukuar nxënësit. Në Durrës kemi prodhu me 10 rakosha. I kam dhënë ambasadave, ministrive, me qindra kosha kartoni që kushtojnë dreqin e të birin. Dhe i thonim, mlidhni letrën, plastikën edhe aluminin. Dhe vimi marrim ne. Por, ligji është vetëm për ne. Dhe e dini që është kjo? Doni ta dini efektin ekonomik?
është shumë i thjeshtë. Që në radhë parë, kur bëhen gjëra të tilla, duhet mblidhen 10 mençëm të këtij kombi, edhe ti trajtojnë problemet që nga themeli. Logjika është e thjeshtë. Shikoni, t'ju jap efektin ekonomik. Unë kam fabrikën që provoj karton. Unë do provoj karton sepse ai italiani, shqiptarët, eksporti i frutave, perimeve... Ku e mendoni juve subvencionin nga shteti? Nuk duam subvencionin nga shteti. Nuk do subvencionin nga shteti. Okej, në publicitet. Kalojmë në publicitet. E di çfarë duam ne. Kalojmë në publicitet, më vonë do na e thonë çfarë doni. Sa po e them? I rikthehemi debatit për para kamerave. Andi, direktiva 1013-2006 e Këshillit të Evropës, e cila përmendet në relacionin e vitit 2016, i hap rrugë edhe çmontimit të anijëve të vjetra jashtë përdorimit. Pra, për skrap, neve nesër dhe mund të shohim gjirin e Vlorës të kthyer në një depozit anijesh, si në Bangladesh, ose portin e Durrësit. A ekziston ky rrezik me këtë ligj që është miratuar tash? Po patjetër, sepse kjo çon drejt, jo se po ndriftohet mua. Jo, më tregon nenin që është kështu. Profesor, atëherë, direktiva që i është referuar ligji është direktiva 1013-2006 e Këshillit të Evropës. Dakord, ajo kur thuhet është bazuar tek ajo, nuk do thotë që është përputhur plotësisht. Po pra, është import metalesh. Anijet shumë veta, shumë shtete i konsiderojnë anijet e vjetra që janë për demontim i konsiderojnë import metalesh. Po fin, import metalesh ekziston sot. Po pra, dhe jemi ta lëm zotën e rinë ta sqaroj, pastaj do thoni dhe ju do opinionin tuaj. Se çfarë ndodh me anijet ku mafia e merr anijet edhe mes detit bu me gjithë mjetet toksike. Kështu që kjo historia është shumë shiko, unë mendoj që kjo liberalizimi i portit, ky është problemi jon, është halli jon i madh, është sepse do të liberalizohet importi. Do thotë që këtu me liberalizimin e importit tu shqyhet. Shqyhet Shqipëria mund të vinë, siç e tha vetëm doganat tona që janë akoma në gjendje kanë kapacitete. Por mbi të gjitha, më kujtohet 2013-ën, një nga problemet që, domethënë, reagimet e forta popullore ishte pikërisht perceptimi që kishte fakti që në Shqipëri do importoheshin plera, domethënë për turizmin. E shkruajtë në gazetat me radhë, nëse ju kujtohet ato ditë që këtu Shqipëria do bëhet një depozit ku do importohen plera nga gjithë bota dhe kjo lidhet me gjithë. Prandaj e hoqëm atë. Perceptim mbi turizmin dhe mbi ujin. Uji është shumë tema e ndotur, kjo vjen që nga koha ta shikuar që nga koha e industrisë të videove të komunizmit dhe më tej. Mjaft shkojmë tek Epi Rodonit, profesorë di fare mirë, kemi diskutuar për të se çfarë ndodh tek Epi Rodonit. Gjithë mbetet spitalore përfundojnë tek Epi Rodonit dhe gjen nga më të çuditërat. Është një sharrë dytë në ujë. Ne, prandaj, do të thonë unë skuptoj akoma kthehemi diskutimit është këtu. Ore, këtu ka një ligj për menaxhimin e integruar të mbeteve dhe është në fuqi që në 2013-ën. Atëherë pse nuk i detyrojmë këto bashki? Funde, në që se ka nevoj të trajnojnë, hajde me ti trajnojnë, ma se ka nevoj, ku është, janë të paaft, apo janë të korruptuar. Dhe më thënë, tu më derdhen, kishim një informacion, më derdhen në meti në grupë derdhet e Lumeve, në Elbasan, në Matë, kudo, është një dizastrë ekologjik, dhe për bashkit akoma nuk i tërhiqet vëmëndja. Sepse janë bashkisë socialiste, ky është problemi i tyre, nuk ja tërheqin dot vëmendjen. Qofse ka lënë kështu. U futën në terren. Atëherë, edhe një fakt tjetër që ne s'po kapim akoma, s'po themi thelbin e problemit, duhet dim diçka, që sot edhe këto kompani të riciklimit nëpër botë, këto pra me qënë se janë socialiste i lënë që ta bëjnë vëndin nuk e di, i keni neglizhuar apo si është puna. Kjo është problemi jo. Nuk keni marrë masa, nuk keni marrë masa, siç janë sepse sanksionet që parashikon ligji. Dhe së dyti, thebi i madh, problemi sot në botë, në Europë, është që kompani, një vend industrializuar si Gjermania prodhon shumë mbete, miliona e miliona mbete, dhe ka kohë të caktuara, nuk mund të prodhojë më shumë se sa një kohë të caktuar që lejohet nga ministria. Gjithatë Gjermania është aty dhe importon mbete. Importon, por ka hallin ku do të çojë të mbete. Problemi sot është eksporti, është në bursë. Nuk ka ku ti eksportojmë më, sepse Afrika po mbyllet, Zimbabwe po mbyllet, nuk ka më vend. Problemi transporti është i gjerë, u tash depozituar. Problemi në depozituar. Atëherë, dua të ri prap te tema e sigurisë që na bën ky ligj. Dua t'ju pyes juve si kryetari i shoqatës, juve mund të jeni biznesmeni më i ndershëm që ka dhe nuk e bën në dyshim dashurinë tuaj. Pjesëtarët e shoqatës, sa brenda standardeve i kanë këto fabrika riciklimi? Do me thënë, a kanë filtra për ajrin?
a kanë filtra për ujin, ku i çojnë mbetjet, sepse unë në një material të shoqatës së riciklusëve italian që lexova, pashë edhe plastika që thot profesori, që është një diçka e pastër edhe del me 0%, presupozohet që del me 0%. Ka problematikën e vet. Ka problematikën e vet, sepse që nga grumbullimi, kur do vinë ato dengjet e mëdhaja, do bëhet seleksionimi optik që e kishe në përmjet syrit optik, ose në përmjet dorës njerëzore, e cila nuk më jenohet. Në Gjermani, pa dhe ashtu dhe me dorë. Do ketë problematikën e vetë, se do ketë prap një loj mbetjeje. Ku do të aqoni këtë mbetje ju dhe? Ja, u tregoju. Normalisht, mbetjet në fabrikat e riciklimit të letrës dhe të plastikës nuk e kalojnë 1% nga 0,1 deri 1%. Edhe po ju them çfarë është mbetja. Unë i kam thënë të gjithëve të shoqërisë civile, hajdeni, shikojeni. Atje kanë ardhur student, kanë profesorët, i bila nga ato profesorë që ishin kundër, kanë sjellë studentët për të pa. Dhe ne nxjerrim plastik nga ato shiritat që ngjiten kutitë e kartonit. Mund të mbeti një gjatë kohës që mbledhin në një polisterol në një gjë të tillë atje. Nuk e kalon 0,1 deri maksimumi më e ndotur është 1%. Kjo plastik, jo, nuk është sakt fare kjo. Hajdeni nesër, hajdeni të vend të masin. Të këto rrëma është edhe aluminimi. Hajdeni silë një ekip të masin. Ku do t'i qoni këto? 1%, 30.000 tonë be janë 300 tonë. Ato 1%, ne deri dje, deri para një viti, kemi pas një impiant pirolize, të cilën plastikat që nuk ricikloheshin, edhe plastikat, jo peti, se peti nuk kryon pirolizë, është i damsh, por plastika e densitetit ullë dhe densitetit lartë kalohesh në impiant pirolizë dhe prodhohesh solar, lëndjekse. Por, pra do dyjët? Jo, prodhon në munges të oksigenit. Piroliza, zotinja, nësa shofe ka iden, piroliza është sot trajtimi përfundimtar i mbetjeve që kanë karbon. Pra, lënda organike. Ato që kanë ardhur nga nafta, ato gjithmonë kthehen po në lëndë tilla. Jo vetëm ato, edhe lënda organike. Edhe lënda organike kthehen në lëndë tilla, por lëndët organike kanë një destinacion tjetër. Para 3 vjetësh, qeveria mori një vendim, e rriti aksizën, i futi 375 lekë për tonë, për kilogram, për edhe prodhimin që bëshim ne për vete. Atëherë jemi detyruar, e kemi mbyllur, është e konservuar, dhe prodhojmë e përdorim me gas. Do më thënë, juve jepni garanci që keni një koeficient të lartë pasërtie të lëndëve të para që do importoni? Që sa për t'ju thënë atë që duhet ta kuptoni mirë, unë kam qenë ortak, kam pas ortak Bergjin. Dhe kur ka ardhë Bergjin në rëmarjen tonë 6 vjetë për para, 7 vjetë për para, ka ardhë me laboratoret më të mira europiane. Kanë bërë analiza, kanë bërë gjitha. Sepse nuk mund të vi bergji në të futit në një kompani që prodhon ndotje. Nuk më intereson se... Nuk më asë më impresionon. Edhe të tjerë. Po ju pyës juve. Do më thënë... Këte po përgjigjem që në fabrikat tona... Dhe fabrikat e tjera. Të gjitha fabrikat janë të... Si të gjitha? Nivellit fundit teknologjis. Nivellit fundit? Për shembul. Po. Për shembul. Që të regojmë imazhet e fabrikës të riciklimit ande nga Saranda. Sa janë investuar? Që gjithë fshati ishte i... Qarë fabrikë riciklimi kishë në Saranda? Në diku aty në afër Sarandës, vrion. Edhe njëherë, kemi një gabim të madh. I qelbe gjithë fshati? Kemi një gabim të madh. Kemi futur në riciklim ndarësit, grumbullusit e mbetjeve urbane. Nuk janë riciklim. Fabrika riciklimi janë, që kanë impjante, janë 26 në Shqipëri. Dhe në pjesë e këtyre është një fabrikë qeliku, janë 5 fabrika alumini, që ju thash, këto fabrika alumini e qojnë aluminin ke Benzi, ke... E thamë, këtë mojë, mos ta përsëritë në dyherë. Jo, ato që vinë, ato kur marrin një malë për teje, ato kërkojnë analizat të plota. Jo, mbi ndotjen e ambientit, nuk besoj që kërkojnë që e intereson Benzit se si ju prodhu aluminin. Të gjitha janë me filtra rregull. Me certifikata ambientale? Pa diskutim të gjitha. Pa diskutim. Të gjitha bile,
Një pjesë e madhe është e certifikuar ISO, se po nuk qe e certifikuar, nuk e merr ai atje. Ai kërkon dy certifikata. Pra, ne që eksportojmë, na kërkojnë dy certifikata, një certifikat e kualitetit ISO dhe kërkohet një certifikat e mjedisit. Po nuk i patë këto, nuk mund të eksportosh në Europë. Që jep Ministri i Ambientit. Që jep laboratoret saktuara në Shqipëri, nuk ka nuk ka grupe shqiptare që certifikojnë. Janë grupet huja. Pra, ato që certifikojnë në Itali, në Francë, në Gjermani, certifikojnë edhe këtu. Tashti, po që se do fillojmë? Dyshojmë për këtë, dyshojmë për atë, dyshojmë atë. Patjetër që do dyshojmë, është detyra jonë të dyshojmë. More, Zotëshkarova, në rregull, jemi objekti pyetjes është Shqipëria profesor, ja një minutë, sepse është në favor për sqaruar këtë. Shqipëria ka një legjislacion lidhur me emisionin në ajër, në ujë apo në tokë. Profesor, sa po ka dalë statistika nga, domethënë nga organizata botërore e shëndetit që Tirana ka ajrin më të ndotur në rajon. Megjithatë, e 20-ta në botë, me sa pash në statistikat e organizatës botërore të shëndetit. Do është hyrje kjo në pyetjen që do t'ju bëj. Me sa pash, Shqipëria ishte njëllë e bardhë. Nuk ekzistonte fare për asnjë lloj të dhëne të specifikuar informacioni. Tashti, në këtë situatë, të më thuash mua që e kemi nën kontroll situatën, më duket pak agresive. Unë dua t'ju pyet diçka se përmendi dhe avokati, legjislacioni e ka të ndaluar, po këtu kanabisi po kultivohet. Legjislacioni ka të ndaluar shumë gjëra, po këtu shumë gjëra bëhen. Kjo është sfida e shoqërisë, e shtetit. Çfarë garancie kemi që ky shtet ka ndryshuar në organet e tij të kontrollit? Sepse një ndër shkaqet që jepet e presidenca ishte pikërisht kjo. Nuk janë parashikuar organe kontroli për sa i përket këtij ligji. Po janë, këto organe kontroli janë 50 vjeçare nga eksperienca. Thash, Fakulteti i Shkencave të Natyrës, institutet që praktikisht operojnë ato që janë atashuar pranë universiteteve, Instituti i Higjienës, është Agjencia Kombëtare e Mjedisit, ku Komisioni Evropian ka investuar në teknika instrumentale për analizën të çdo gjëje, pambarësisht ata mund të specializohen për shembull për analizë uji, por është njësoj si thuash, kam një sigurisht në gjendje të certifikonin këto laboratorë që kemi, nuk certifikonin dot të fabrikat e vitit dokumentar që publiku si doli para ca kohësh, kam gaz kromatograf, ja, ky për shembull ka gaz kromatograf. Edhe do të thotë gaz kromatograf. Është një pajisje jashtëzakonisht e fuqishme për të analizuar substancat e ndryshme organike. Edhe kanë të gjithë ato që prodhojnë alumine. Dhe tani unë do thosha këtë gjë në lidhje me atë që tha. Kjo është sfida e çdo shoqërie dhe këto biseda sigurisht janë shumë të dobishme, por ne nuk duhet të injektojmë një mas aq të madhe shqetësimi në popullat sa të kalojmë panik. Sepse kjo problematikë që thatë ju për industrinë ricikluse është kudo për çdo lloj industrie. Problematika e emisionit në ajër marrin fabrikat e çimentos. Marrin fabrikat, çdo lloj fabrike që emeton është, do me thënë, emeton diçka në aty. Por problemi është sa respektohet ligji, sa janë inspektoriatet funksional, sa është kualiteti kontrollit, sa janë të korruptuar njerëzit e tjerë, ai fabrikës dhe ne. Të gjitha këto janë shqetësime që ekzistojnë dhe shteti në fund të fundit, sfida që ka një shtet, është pikërisht lufta për përsosjen e gjithë këtyre instrumentave. Dhe ne e kemi fokusuar të ricikluesit, por në fakt kjo problematikë është në të gjithë veprimtarinë prodhuese industriale, në të gjithë materialet që importojnë. Dhe kjo, nga kjo pikpamje unë them që është abuzuar me terminologjinë edhe me shqetësimin qytetar që ne duhet shqetësohemi se vinë 30.000 ton plastik dhe alumin, dhe nuk duhet shqetësohemi bie fjala se vinë 2 milion, ato janë të sigurta. Me ky debat për shpejtimin e fatit, një debat i përgjithshëm, absolutisht, por nuk duhet të krijojmë një paranojë, ne s'duhet të krijojmë një paranojë tek populli. Ne bazohemi faktin që ka një ligj që nuk ka funksionuar. Atë si mund të besojmë se mund të importojmë mbete nga eksporti kur ne këtu nuk arrim riciklimin mbete tonë. Shumë thjesht, ndërrymë të njëjtit. Ne duhet të krijojmë një paranojë tek populli. Sepse ne Shqipërinë, shtetin shqiptar, nuk do e bëjmë francezët.
nuk do e bëjnë amerikanët. Shtetin shqiptar do e bëjmë ne. Avokati sot është në një pozicion të lirë, nesër mund bëhet kryetari një gjykate. Juve mund bëni diçka tjetër. Ne e bëjmë shtetin. Zoti Bare, edhe Këshilli i Ministrave ka miratuar sot dy marrëveshje me qeverinë e Gjermanisë për bashkëpunim financiar 2016 për projektin Program për menaxhimin e mbetjeve. Në një kohë që ligji është kthyer nga presidenti. Menaxhimin e mbetjeve, kjo nuk përjashton mundësinë për asistencë në infrastrukturë, në fuqizimin e gjithë atyre shqetësimeve që keni ju. Pra, absolutisht kjo është në koherencë me shqetësimin qytetar. Ju nuk jam ndjeni. Kjo është në koherencë dhe një gjë tjetër që ka rëndësi me që doli këtu. Ju thatë që ne nuk kemi dhëna për cilësinë e ajrit. Dhe Tirana përgjithsisht ka një problematik lidhur me cilësinë e ajrit. Dhe kjo lidhet burimi kryesor i ndotjes në Tiranë është emisioni nga makinat. Dhe në këtë rast ne po të jemi të ndërgjegjshëm ne si shqiptar, edhe shteti të bëjë nivelin e duhur, duhet rregulluar urbani, të jetë cilësor dhe njëkohësisht ne duhet të shkojmë me nder edhe në banjo, të shkojmë me makinë. Në Australi vrimën e ozonit, një minutë, në Australi për vrimën e ozonit akuzojnë lopët për metanin që prodhojnë. Kështu që kjo është një diçka relative. Më falni. Ti u bëj një vetëm një skarim të vogël. Shumë duhet ta shpërndajmë këtë gjë. Po flasim shumë pak. Keni vënë re se shumë pak po flasim. Ne somore që vetëm po flisim. Zot u gullohet pak. Efekti ser është që krijohet nëse po flisni për tema për ta largosur tema kryesore. Mos largohu, e kuptoj. Mos largohu. Po themi këtë tema kryesore. Shikoni, a ka mundësi një vetëm një gjë sekond. Duhet të ndajmë kohën në mënyrë të drejtë. Kështu që duhet t'ja jap edhe Zotit. Po pra. Matlia i cili nuk ju ndërhyri. Duhet mbaj. Do ju jap një shembull që do ju ndihmoj shumë. Patjetër. Atë të kthehemi tek thelbi që është importi i mbetjeve, as problemi i riciklimit dhe as problemi çfarë ndodhi shkruan riciklimi, sepse ne nuk e kemi shqetësimin ton kryesor aty, realisht. Madje kemi shqetësim që industria e riciklimit nuk është në ditët e veta më të mira dhe kemi shqetësim që industria e riciklimit punon vetëm me 30% kapacitetit, apo edhe më pak ndoshta. Por, siç e thash, e para kjo është një lloj, po themi, një lloj problemi që mund zgjidhet me pak masa nga ky shtet, me shumë pak masa. Domethënë, mjafton që në Shqipëri mos jenë dy landfille që janë standarde dhe dy të tjera që janë ndërtuar kohë të fundit, po nuk dihet akoma se ç'a standarde kanë arrit, po të arrin të paktën të ketë çdo qark nga një landfill, minimumi, po them për masat më primitive, nuk po flas për ndarjen e urinës landfill, e cila arrin në moment më tutje. Nuk ka tendencë landfillish. Ju dëgjove që ndërhyra gjë kur folët ju? Vitet 50. A ka mundësi të lutem? Pra domethënë, këtu kemi një normë riciklimi tepër të ulët, nuk është 80%, është abuzim kjo shifër, është shumë e ulët dhe e dini shumë mirë që kjo shifër është shumë e ulët sepse nuk po bën asnjëri as detyrat më minimale të atij ligji që i funksionon për momentin vetëm një nen, ai nen që ndalon importin e mbetjeve. Gjithë nenet e tjera nuk po funksionojnë të ligj. Asnjë nga kryetarët të bashkive nuk po bën detyrën më minimale që duhet bëj. Dhe prandaj edhe ju keni kaq pak prurje në fabrikat tuaja. Dhe sigurisht që problemi më të madh nuk e keni me ne që jemi kundër importit, por e keni me qeverinë që s'po ju bë juve të mundur që t'ju sjelli të po themi atë sasi që ju nevojitet. Është vetëm problemi i qeverisë. Po flasim që gjithë industria e riciklimit, të paktën nga çka kam dëgjuar, dhe nga çdo dhe nga shifrat, e gjithë industria e riciklimit në Shqipëri, sigurisht punon me 100% kapacitetit, duan jo më shumë se 200.000 tonë në total. Mbetje. Ndërkohë Shqipëria prodhon 1,5 milionë total mbeti në vit, sipas Instatit. Dhe është fare shifër e ulët 200.000 në raport me 1,5 milionë, që të arrihet shumë shpejt me pak masa. Tani le të vim pak tek kjo pjesë tani. Jo, abuzoni me shifrën. Abuzon me shifrën. Nuk abuzon fare me shifrën. Totale shifra të rishme do bëhen më me kafenë tek Instatit, këto janë shifra zyrtare. Shifrat janë ndajnë të riciklueshme dhe të pariciklueshme. Pikërisht kjo. Ti se ke të qartë, zotëri, nuk e ke të qartë. Po ti jep shifrën zotëri, po më fal, po i keni numëruar ju se sa ton hidhen në det? Sa ton kanë portë? Për landfillet tona nuk kanë peshore. Sa ton hidhen në devoll? E keni numëruar një herë? Më fal një minutë. E dini ju që landfillin e Fierit, jo landfilli, po quhet vend grumbullimi, se nuk është landfill. Digjen plerat. Po i di më buri. A, kemi pasha. E dini ju që agjencitë rajonale ndërsore autorizojnë kompaninë për të groposur plerat. Një minutë të ndalojmë të shifra juaj. E kupton që materialet ndajnë të riciklueshme dhe jo të riciklueshme. Ju lutem zoti Bare, më lini të përfundoj. Problemi këtu është që kjo po përdoret për kopertur. Për kopertur që të bëhet sikur kjo është një histori midis shoqërisë civile dhe riciklusëve. I keni nxjerrë riciklusët përballë shoqërisë civile, ndërkohë që përballë shoqërisë civile jeni ju si qeveri. Sepse ju keni hapur drejtën e jeshile të importit mbetjeve pa asnjë lloj kufizimi.
Ky është problemi më i madh. Ju e keni thënë vërtet. Sa vjet jeni ju kot? Nuk ka rëndësi kjo pjesë. Ç'ke bër deri në vitin 2012? A ka mundësi që të lutem të mbëlini të mbaroj? Ishim pa kufi mund vinë. Po sepse është të tillë është ligji. Tani po si po leje? Po deri në 2012 ishte pa kufi. Po ishte jo jo për ta edhe tani për 30.000 tonë për ndihmuar këto ju thoni. Do t'ju apo mund argumentat një për një për ligjin. Atëherë ligjin që keni kundërshtuar juve, që keni kundërshtuar 2013-ën, ndalonte importin e mbetjeve të rrezikshme, siç edhe sot. Ju lutem tani qëndroni tash në ndiqim sepse kam drejtë fjalës në moment, nuk do flas më pastaj. Po qose dhe e dyta, ndaloj gjithashtu importi i mbetjeve jo të rrezikshme për qëllime asgjësimi dhe ruajtje. A është vërtet? Vazhdo lexoj çik më vonë. Jo, a është vërtet kjo? Po lexoj çik më poshtë. A është vërtet? Lexoj çik më poshtë. A është vërtet kjo? Referoj konfirmim që është vërtet. Lexoj fare më poshtë. Jo, po them, ndaloj. Po vjen ajo. Pastaj juve keni shtuar një pikë sot te kjo po themi nisma e re që keni bër dhe incinerimi keni thënë. Okej? Pra asgjësim, ruajtje dhe incinerim janë tre operacione që aty e ka kufizon, nuk e ka ndalon. Te ligji Berishës. Dalon Zoti Bare. E ka kufizon. Zoti Bare. Po e ka kufizon. Hajde tash ta bëjmë edhe këtë diskutim me ligj në dorë. Deni 48.3. Ndalohet importi i mbetjeve të rrezikshme për qëllime ruajtje ose asgjësimi në Republikën e Shqipërisë. E jona e kujt është? E kohës kur e keni kundërshtuar. Ky është ai ligj i keq. Po jo, vazhdo te 22-shi. Po prapo jo, po vazhdo te 22-shi. Flet vetëm për mbetjen që është vrimë. 22-shi është pikë garancie, nuk është vrimë. Është garanci. Ai ka qenë garanci. Tash ju a shpjegoj pse ka qenë garanci. Ju keni rrëzuar dy shtylla shumë të forta të ligjit, pa çka se ka qenë i keq si ligj. Ne kemi kundërshtuar, i keq nuk është si ligj. Ligji është i mirë për pjesën e menaxhimit dhe kurat mbetjeve. Pse kemi kundërshtuar vetëm këto dy pika? Kemi kundërshtuar vetëm importin e mbetjeve. Pra atë që hoqën. Dhe më falni, t'u shpjegoj. Juve keni hequr e para një nga ligji i vjetër. Keni hequr që detyrimin e importuesve që të tregojnë prova që kanë shfrytzuar një mbetje në vend, pastaj të kërkojnë importin, të ju sot e keni hequr. Që do thotë që vjen në VKM. E kupton se ja nga ligji, zotri. Ja VKM ja se e hoqët nga ligji. Ka fuqi ligjore. Një sekondë, një sekondë. Absolutisht ka fuqi ligjore, po do shtohet edhe gjë tjetër. Prit. Përveç asaj, e di se kjo puna do shtohet, është njësoj si çrama thoshte 2 metra më do ndalojmë portën e mbetjeve dhe pastaj mbajti premtimin ndryshe. Tani, ju lutem mos ecim me çfarë do ndodhi. Se nuk mund të pranojmë se çfarë do ndodhi. Ato ky ligj kështu, me shpresën se do bëni gjëra të mira më parë. Po kuadër ligjor ky është vetëm ai. Po flas ligjin. Kjo është ligj po kundërshtohet zoti Bare. Dhe ky ligj ka dhe një pikë tjetër që thotë që duhet ta kuptojë edhe publiku. Mbetet ka dy operacione me çfarë mund të me mbetet. Ose do asgjësohen ose do të rikuperohen. A është vërtet? Jo, ka edhe diçka tjetër. Dy janë kategoritë sipas konventës bazike, ke shtojcat. Shtojcat 1 dhe shtojcat 2. Ka ripërdorim, riciklim. Po pra, po ripërdorim, riciklim dhe operacione rikuperimi. Tani çfarë shpjegojmë? Operacionet e asgjësimit cilat janë? E shpjegon shtojca 1. Groposje, injektim në tokë, mbulim me dhe, incinerim në tokë, incinerim në det. E kuptuat? Incinerim në gjitha janë në det? Po. Po se do të thotë se kuptoj këtë shtojca, po e ka shtojca për riciklimin e letës. Mund të dini gjitha, e di të gjitha. Në ligjin e gjitha, se po hap çifte kundërshtuar ju, po fal të duar. Incinerim në ligjin që keni kundërshtuar, vetë ka punë bëni specialist. O zoti Balçi, për letrën vesh ka punë ligjit tani merrni vesh ka punë riciklimit për cilën ju respektojmë. Tani ju lutem të mbaroj punë me ligjin. Në shtojcën 1, kohës së ligjit që keni kundërshtuar, thuhet qartë që incinerimi është operacion asgjësimi. Dhe kur ligji i asaj kohe e ndalonte importin për arsye asgjësimi, do thotë që e ndalonte edhe për arsye incinerimi dhe çdo gjë tjetër që konsiderohet asgjësimi. Pse kërkon për incinerimin e ligjit? Ju vetë sot keni bërë asgjë më tepër se kaq. Dhe e dyta, gjithashtu, incinerimi që prodhon energji, po ta spysës dëgjojmë. Incinerimi, djegja pra vlerave, ta themi më shqip. Djegja që prodhon energji, quhet rikuperim. Dhe ky rikuperim në NEN 22.3 që ju e keni shfuqizuar, ka pas një garanci, po themi, që Këshilli i Ministrave mund të ndërhynte në momentin kur teprohej me importimin e mbetjeve që vinin për qëllim incinerimi, për qëllim prodhimi energjie. Juve këtë gjë nuk e keni ndaluar sot. Juve do lejoni incinerim për prodhim energjie me mbetje importi. Mos gaboj. Absolutisht. Po sepse kështu lexohet në ligj, ju lutem. Po jo, absolutisht. Po sepse është operacion rikuperimi, zoti Bare. Po jo, më është druri. Nuk mund të ta ndaloni dot sepse keni avokat, avokati nuk ka japim fjalën. E ka lejuar që ti. Domethënë, pra ajo që është thelbësore është që ne kemi hequr atë derë të lënë hapur ku thuash kufizon. Në Shqipëri thuhet ndalohet asgjësimi, importi i lëndëve jo të rrezikshme për t'u asgjësuar, për t'u depozituar. Ndalohet, ka kryer gabim zoti Bare.
Jo, më se kam kërkuar nga ti, po është e qartë. Ma jep ta lexoj unë edhe të po, atëherë ta lexoni. Mos mirë, mos hym në hollësira sepse si ti lodhin publikun ndaj duket se jemi mur kundra murit, juve interpretoni një filozofi ndryshe. E di çan, ajo që më bën përshtypje se është avokat dhe njeh mirë legjislacionin. Domethënë hierarkinë mund t'ia që ta keni të ligjit që ka një ligj bazë. Dhe ky ligj bazë që të mund të praktikohet, të implementohet, kërkon patjetër rregullore, vendime të Këshillit të Ministrave dhe një nga elementët shumë të rëndësishëm të vendimeve të Këshillit të Ministrave do jetë pikërisht jo ajo që ishte atje. Nuk besoj dot zoti Barata, po prit një minutë. Të paktën në eksperiencën time, di që shtyllat kryesore i vendos ligji dhe pastaj nuk mund të plotësohet nëpërmjet BKM-së. Më fal një minutë. Por dua të vite pyetja juaj. Ky është një interpretim i ligjit që po bëhet mur kundra murit. Dua të vite një pyetje. Po ndërtohen inceneritor në Shqipëri. Për çfarë po ndërtohen? Un kam dieni që po ndërtohet një në Elbasan. Edhe tjetër. Dhe pra kapaciteti, është një në fjerë. Kapaciteti, pra, kapaciteti. Një në Manës kam do kapaciteti. Po kjo jo me ka një lloj okultësie për këtë. Edhe normalisht me sa kam unë informacion, normalisht. Ka një gjë që avokati tha që duhet të ndërtojmë lëndfile të tjera. Sot tendenca në botë është që të kufizohet ndërtimi lëndfile. Ju a thash bëni primitiv, bëni gjën më primitive ju a thash. Nuk thash bëni lëndfile. Ju thash filloni me këtë, se avokati nuk e zot bëni ato të tjera. Zoti Matlia. Pasigurisht ajo është më. Ju lutem. Po pra. Atëherë, në këto kushte, në pikërisht edhe roli këtyre dhe duhet edhe roli pastaj i pushtetit lokal dhe mua më vjen keq që ne adresojmë vetëm të pushtetit lokal. Absolutisht barën kryesore ka pushteti lokal, por kemi përgjegjësi të gjithë ne si shoqëri, sepse ato lumet që mbushen, nuk mbushen për shkak se shkon pushteti lokal dhe i hedh aty. Kontribojmë të gjithë, që nga ura lanës e tjerë, që ne hedhim shkojmë, ne flakim. Shkojmë në plazh, ne i shpërndajmë ato, i lëm aty, i ikim, nuk duam t'ia dim. Dhe kjo lidhet edhe me kulturën tonë si shoqëri. Sigurisht, pushteti lokal ka pjesën më të rëndësishme për ngritjen e gjithë infrastrukturës dhe për menaxhimin e tyre. Do kthehemi te inceneritorët mbas publicitetit. Ç'është halli pushtetit lokal? Jo. Rikthehemi për pjesën e fundit, të cilën nuk tashi më njoftojnë me telefon dhe unë nuk mund të ri pa e përmendur. Zoti Bare ka qenë pa qef në parlament. Jo, domun gjëra kështu. Gjithsesi unë ju falenderoj shumë për impenjimin tuaj. Unë bile nxorra nga Google-i për hir të publikut, duhet ta them që ju e përmendë disa herë, po keni qenë vazhdimisht në krah të ambientalistëve. Edhe së fundi, në 2016-ën, për hecat në Valbon, që që ju falenderoj zoti Bare dhe e bëj këtë edhe për t'ja shpjeguar publikut se këtë radhë jeni në krahun e ricikluzve për arsye bindje dhe jo se jeni pjesë e kësaj majorance. Do me thënë thash që kur erdi draft ligji, unë nuk e firmosja draft ligjë në të formë. Dhe është knajsia ime që ju kam këtu pikrisht juve. Knajsia është dhe ime. Doja t'ju bëj një pyetje. Një ndër arsyet që presidenti jepte për refuzimin e këti ligjit, ishte mungesa e konsultimit me publikun. Dhe dalim në një informacion që unë kam, brënda një muaj, është bërë gjithë praktika, dhe janë miratuar inceneritorët. Ka një lloj mefshtësie, një lloj mungese informacioni që edhe juve që jeni antar i komisionit këtë dini. Unë se kam vizituar dhe të them të drejtën, nuk kam një ori që lidhur me këtë. Por nuk dua të dalë tek... Por kam dëgjuar... Nuk dua të dalë a jeni apo s'jeni në dieni të procedurës. Nesër dej, neve do jemi për balë faktit që kemi inceneritorë, që kjo inceneritorë është poshtë kapacitetit dhe na duhet që të marim mbetje për t'i djegur. E ndalon ligji. E ndalon ligji është... Dhe ne jemi... A ndryshuam ligji? Sa për ndryshuam ligji? Ja, ta them, shi që thot.
Atëherë mirë, mund ta fusim zotin Bari. Ta lëm zotin Bari. Më falni një minutë. Ndalohet në të gjitha rastet importimi mbetjeve të rrezikshme në Republikën e Shqipërisë. Kjo ka qenë fundamentale, ka qenë ligj ndalohet PD-s në të gjitha korrë. Ky ligj ndalohet. Pastaj ka një pikë tjetër. Ndalohet importi mbetjeve jo të rrezikshme. Ky këta inceneritor, nuk më ky një Elbasani është i sigurt po zënë punëfier mbetet jo të rrezikshme. Ja një minutë. Nuk ndodh kjo? Jo, ndalohet importi mbetjeve jo të rrezikshme. Për qëllime ruajtje ose asgjësimi në Republikën e Shqipërisë, si dhe për djegjen e tyre. Pra është ndaluar. Nuk mund të futet ajo që është në një mendim që nuk e merr vesh asnjëri, lejohet për efekte. Atëherë i takon, na takon gjithëve ne si shoqëri, ne si parlament. Unë, po qëse kjo... Po ngrihen inceneritorët, zoti Bara. Po ngrihen inceneritorët. Po ashtë të dvojo se qëfar ka realisht ligji dhe qëfar do ndodhi. Po më falë një minutë. Si që interpretohet ligji? Si e kupton t'i këtë? Ja ta themu si. Në Republikën e Shqipërisë, ndalohet importi mbetjeve jo të rrezikshme, për qëllime, asgjësimi, depozitimi, apo djegjeje. A nuk është kjo një mas që ndalon ligjore? Jo, ja të e shpjegoj pëse. Dhe duhet shpjegoj shumë. 2013-ën ishte ndalimi dhe në 2016-ën erdhi ligji është bërë për të pasur shtigje. Do t'ju shpjegoj shumë thjesht. Atë do ngrihemi ne si shoqëri nëse del një vendim që lejohet importi për qëllime djegje, unë i pari, do jem ai që do të çojë. Do ndodhi. Po do ndodhi sepse lejon ligji. A mund t'ua shpjegoj dhe pasaj ndoshta dhe mund ta kem unë gabim, por në fakt nuk besoj se kam gabim. Sa më shpejt. Sepse ligji ka ndarë qartë incinerimi. Varet se si kuptohet, qoftë se kuptohet si asgjësim, atëherë është ndaluar siç thoni ju. Incinerimi është incinerim, valla, është djegje. Jo, pra jo, sepse ke incinerimin për prodhim energjie që nuk konsiderohet djegje, por konsiderohet si operacion rikuperimi. E ke shtojcën 1, më falni, shtojcën 2. Ne këtu ne kemi këtu parasysh, nëse ju na e bën të burrë, domethënë djegje na bën të burrë se prodhon me energji. Këtë dyshim tuaj e pasqyrojmë në ligj, valla. Sepse s'ka kalon parlament. E pasqyrojmë ligj. Sepse dyshimin tuaj e pasqyrojmë në të pandryshuar, zoti Bare. Prandaj nuk mund ndërhyet tek një nen pa e prekur gjithë ligjin siç duhet. Shtojca 2 e parashikon që nuk konsiderohet incinerim i llojit asgjësim, kur prodhohet energji elektrike, ka dhe një formulë se si quhet që energjia mjaftueshme e prodhuar për të mos u konsideruar incinerimi karakterit asgjësues. Pra do të thonë, ndahet dy kategori. Po prodhove diçka, po rikuperove diçka, po përfitove diçka nga djegja, quhet e lejuar. Po nuk përfitove asgjë, thjesht është djegje. Kjo është ndaluar. Që do të thotë avokat, që nuk ka për të djegë një litër plerë incinerator. Nëse ne kur e kemi bërë këtë avokat, ne e kemi bërë që e ndalojmë qoftë për prodhim energjie. Nuk e kemi ndaluar se zoti Bare. Zoti Bare. Zoti Bare. Një minutë. E shtojmë. Do të japim. Zoti Bare. Se keni kanë gjetim mirë për ta miratuar. Zoti Bare, një minutë. Fal një minutë. E shtojmë. Se keni kanë gjetim juaj. Qëllimi juaj është që të thoni që ju e bëni gabim dhe kjo nuk lejohet të ndryshoj? Jo, qëllimi jon, sepse zoti Hila ju bëri një pyetje, sepse nuk keni bërë një konsultim siç duhet dhe këtë e ngritet presidenti. Një minutë, zoti Matlia, një minutë. Zoti Bare, nuk është bërë prodhënien e lejes së inceneritorit. Ju si jeni në dieni, kanë qenë në dieni shumë veta. Unë kam jam njoftuar rastësisht për këtë. Bile ka një lloj fshehtësie sepse flitet për nga 1 deri në 6 leje që janë dhënë. Nuk është bër diskutim me publikun, ajo e famshme shoqëri civile. Nuk dihet kush janë pronarët, sepse unë do të jem dakord që ai 83% që mbetet pa u ricikluar, të ngrihet një inceneritor me pronësinë e shtetit dhe këtu të digjen këto plera që neve nuk jemi në gjendje t'i seleksionojmë. Kush janë pronarët? Mos është partneritet publik-privat i famshëm, dhe dalim, sa janë kapacitetet të këtyre inxhenieritorëve, sepse nesër dej kam frikën se do na dalin e do na thonë shikoj, neve kemi kapacitete më të mëdha, mbesim pa punë, nuk kemi leverdi, hajdeni na. Pra, pse nuk bëhet një lloj diskutimi me publikun për këtë punë? Sigurisht është mirë që të bëhet, të ishte bërë ose që mund të bëhet dhe tani. Kjo nuk, por me sa di unë nga një prononcim që kam dëgjuar kryeministin, kapaciteti kësaj është i vogël. Është i vogël për një rajon si që është Elbasani, ndoshta Korça, edhe në një qytet tjetër. Dhe prandaj, me sa di unë, parashihet të ngrihet dhe në Fier, në mënyrë që të marë mbetjet e Fierit, ndoshta të Lushnjës, të Vlorës, ato mbetje që kanë fuqi kalorifike që mund të digjen edhe të prodhohet energji. Kurse në lidhje me shqetësimin tuaj,
është situatë komplet ndryshe në raport me vitin 2004, kur bëhesh fjalë që do ngriheshin inceneratorë të mëdhej dhe do importohesh një inceneratorë mbetje, jo, bësh 3-4 në atë kohë. Ama ishte inceneratorë për prodhim energji edhe ai. Edhe ai, po. E pra, por lejohesh në atë kohë 36% në kuotë. Po është për të mbuluar shpenzimet dhe djegjen e vlerave shqiptare. Më fal një minutë, ta mbaroj. Në atë kohë lejohesh importimi mbetjeve, nuk kishte këtë kufizim. Profesor, kam idenë që ishte më transparent ai ligj. Ai thoshte 36% do importohen plera në mënyrë që të përballojnë kostot e djegjes së këtyre Shqipërisë për të cilat shteti nuk do paguante asgjë. Ndërkohë për këtë inceneritor ne nuk dim se kush do paguaj për këtë inceneritor. Gjithsesi zoti Balza. Jo, edhe jo, desha theksoj edhe një moment që edhe për publikun dhe për kolegun, për avokatin. Shqetësimi që do vi dhe ai 1% i mbetjeve do të shkojnë në inceneratorë, është e ndaluar me ligj, me këtë ligj. Në qoftë se kjo që thoni ju, që unë e kam kuptuar dhe kam insistuar për ta vendosur, që ndalohet incinerimi, unë them, qoftë për përfitim energjie, qoftë edhe për asgjësim. Në qoftë se kjo është e pamjaftueshme, atëherë unë ju falenderoj juve, do konsultohemi edhe me juristët e parlamentit dhe ne ta vëmë absolutisht dhe bilesht falenderoj shumë, por ama ju kurseci, s'mund të thoni që ju e bë tashi, s'mund të bëni më ndryshim. Jo vlla, kjo është një dinamikë që ne duhet ta bëjmë, përmirësoni çdo detaj. Një minutë Matia, po. Ajo që më pëlqen në këtë pikë, më duket se jemi të gjithë njësoj. Ne gjithmonë kemi thënë, edhe shoqëri civile, edhe gjithë specialistë, ha të përmirësojmë ligjin. Nuk jemi kundër ta përmirësojmë ligjin. Ti themi këtyre njerëzve që ta përmirësojmë ligjin. Tashi do ju them një gjë. Pse në një sasi, edhe kur në Shqipëri të bëhet 100% seleksionimi mbetjeve, pse do jemi detyruar të importojmë një të paktën një 10%? Gjithmonë do jetë. Pse? Po ja u shpjegoj teknikisht. Ju lutem nuk sa më shkurt sepse nuk ka vend për shumë shkurt. Detaje teknike. Letra dhe plastika riciklohen me qindra herë në Europë. Dhe për plastikën, ai vargu i karbonëve, kush e di teknologjinë e prodhimit plastikës, nga temperaturat e ndryshme deformohet dhe shkputet. Coptohen dhe kur bën riciklimin e plastikës, për shembull, bësh një qese plastike disa 10 herë, atëherë ajo delin çike shtremët. Çfarë duhet për ta rregulluar? Duhet një 5% apo 10% një material i virgjër që ne nuk e kemi efektivisht. Ose letra riciklohet me qindra herë në Europë. Dhe kjo letër është bërë, fibrat janë bërë kaq. Ne fusim kimikate. Fusim nisështë që ta dini. Nisështë e kationizuar për ta forcuar për të ngjitur këto fibra. Pas kanë ngritë gjakun, po, nisështë. Jo. Po, nisështë është teknike, nisështë teknike. Dhe ne për ta përmirësuar këtë, jemi detyruar të fusim 10%, 5 deri në 10% kraft letër të virgjër. Tashti po ju them edhe një gjë për atë që than zotrit. E kam dëgjuar këtë argument nga zoti Bino dikur kur kundërshton të drejtën tonë për referendum 2013-ën dhe argumenti që kundra kësaj, se unë kam qenë atëherë avokat në gjykatën kushtetuese. Dhe krafti është një substancë e cila blihet në bursë dhe nuk është që e sigurohet vetëm nga mbetjet. Dhe zoti Bino tha po, blihet në bursë. Keni. Pra domethënë sigurohet si lëndë e parë, nuk vjen si mbetje. E disa është kosto. Ç'është kjo domethënë që u dash ka kartoni sipër krafti që ndodhet te tjerë? Dgjoj, çfarë bën ka unë vetëm një gjë. Do të ja fjalën prapë. Vetëm një gjë nuk pranoj. Unë vetëm një gjë nuk pranoj nga zotrit. Deformimin absolut të gjithë fakteve. Krafti sot shitet 750 euro toni. Po ty pak. Dhe përdoret a the që duhet pak. Nuk ta ndërpreva. 750 euro toni. Dhe ne kur blejmë, nuk blejmë kraft, po blejmë mbeturinat e kutive të kartonit kraftit që kompani shumë të mëdhaja bëjnë, po ju them që në Europë e blejnë një pjesë, e blejnë Amerikë, e blejnë Kanada, e blejnë Afrikën e Jugut. Turqia bie me anije tëra me letër. Po ju them edhe një gjë çfarë po bën Europa. Europa sot po e ndalon eksportin. Shëmbujt janë pafund që në favorin tuaj dhe janë në favorin e keqja është që është krijuar një le të flasim për Shqipërinë.
një opinion i padrejt, i pasaktë. Ka vlerë, do të thotë që ka vlerë ky lloj malli. Ky lloj malli ka vlerë dhe po e kufizojnë eksportin. E kuptoj plotësisht, por për argumentin tuaj mund të ketë disa argumente të tjera të cilat thonë që më mirë të merret ky krafti që 700 euro sepse ndoshta ka koeficient sigurie. Por s'është konkurrues. Por kjo është e drejta juaj ta shpjegoni në këtë mënyrë dhe nuk ne ricikloj. Kosto e letrës riciklimit është 300 euro toni. Shikoj ne drejtpërdrejtë duhet të thotë se po e ordinojmë. Ne po merremi shumë me riciklimin sot, s'po merrim me themin që është importi. Zoti Çevelena, të flasim për të ardhmen. Partia Demokratike ju shprehur pro. Di që në 2013 ju përkrahte Partia Socialiste. A mendoni një aliancë me të gjithë faktorët, sepse të themi të drejtën, deri tani e keni pasur fitoren shumë të lehtë. Një miting, luftë në rrjet, fati presidenti e hodhi poshtë. Por mendoj që mbas kësaj do t'ju vështirësohet jeta. Çfarë strategji e keni menduar? Me gjithë strategjitë nuk thuhen gjitha. Jo, ne jemi aleancë kundër importit plerës, si shoqëri civile nuk kemi asnjë kurr far kompleksi, nëse vjen në djallin, nëse vjen parti, lloj-lloj partish që janë pro causes të importit, të ndalimit të importit, ne nuk kemi asnjë lloj problemi. Ato janë lojrat politike, pastaj çdo parti e bën betën e vet në parlament. Ne si shoqëri civile kemi argumentin. Kemi argumentin, kemi dhe aktivizmin tonë. Kështu që kam dëgjuar edhe për qendrimin e LSI-së etj, por këto janë gjëra të brendshme që çdo parti e mat me elektoratin e vet. Çdo parti mban një qendrim sepse brapa ka elektoratin e vet. A do loboni ju me këto parti? Jo, nuk, absolutisht nuk kemi ne pse të lobojmë. Kjo është një, unë kam thënë një emision. Kjo tashmë nuk është një dominio, një kaos e ekipit aleancës kundër importit plerave, as më iniciatorëve të ligjit, as partisë socialiste etj. Kjo është një dominio publik, kjo është e qytetarëve. Ti do jap një shembull. Unë kam jetuar shumë vjetë jashtë dhe jam një nga ato të këthyre që dodoja të jetoja në këtë vend, jo të këthejem prapë mbrapsht aty. Si puna ime ka shumë tjerë, por fatkesish pjesa me madhe shqiptare po mendojnë për lotarinë amerikane e sot t'ikin. Me gjitha të une dua këtë vend dhe dua të ka vendosur të jetoj këtu dhe po kontriboj. Ju nuk e dini se çfarë kam kontribuar me çfarë kam bërë për të vend, por kjo është një histori tjetër. Këtë vend dhe duam të gjithë në mënyrat të ndryshme. Unë merë me promovimin e trashimis kulturore shqiptare që ta dini ju. Dhe një nga problemet kryesore, kur kemi marrë me ekspertët, është, orë zotri, ju promovoni kalat, promovoni trashimi kulturore, ndërko që keni të ndotur të qelbur me plera. Mjaftë qkosh kalat e Porto Palermos, që rohet peshku aty akoma në ujnë e detit e tjerë. Kjo është histori tjetër. Unë kam jetuar në Venecë shumë vjetë, 17 vjetë, dhe është bërë një referendum për bashkimin e Venecës me Venecia Mestre, është një qytet që është ngjitur atë. Argumenti ka qenë i gjatë, pro dhe kundër. Një nga argumentet i cili ka pasur, si thua, shpeshë më të madhe, ka qenë rënja drastike e çmimit të tokës në Mestre Venecia. Pse? Sepse është zona industriale më e madhe e Italisë aty, dhe ku ka mbeti toksike nga industria, ku janë groposur, janë djekur, etj. Etj. Dhe ky ka qenë dhe problemi që ka dështuar referendumi, pikërisht për arsyen, sepse ky do jetë dhe do ndikojë direkt në uljen edhe çmimit të tokës në Shqipëri. Duke qenë se është një vend i vogël, një territor shumë i vogël, perceptimi që do kenë të huhet se këtu do jetë një vend për importin e plerave, për menaxhimin e importit të plerave, kjo do uli në masë shumë gjërë. Pse ndodhi kjo 25 vjet? Jemi gjithë dua të kaloj së dyshi. Po kthehemi në Verhoxhën, i vetmi vend në botë që bën një ligj tillë. Më thoni një vend që e ka. Një vend. Po, sepse semi akoma një vend normal. Ne vetëm themi dhe bashkimi evropian ju a tha. Krijoni infrastrukturën e duhur. Krijoni infrastrukturën e duhur. Kur tjeni gati pas 10 vjetë. Kujtoni sekretarët e partisë. Zoti Balza, nuk kemi gjë. Do t'ju vi koha të gjithë. Do t'ju vi koha të gjithë. Do t'ju vi koha të gjithë. Zoti Bare, flasim politikisht. Zoti Meta ka thënë nga Pekini, ku është në vizitë, që do mendohet për ligjin. Gjasat janë 50% në 50% që mos të votoj. Marim rastin kur nuk do të votoj, më sakt. Partia Socialiste, në qovë se ka një strategji midis LSI-s, PD-s, PD-ju-s, për mos të votuar këtë ligjë, nuk i ka votat për të kaluar. E mendoni juve? Unë do thosha që duhet pritur për një përgjigje përfundimtare dhe me sa di unë nuk e kam lexuar, si thua, komentin që ka bërë Zoti Meta, por kolegët më thonin që prononcimi ka të bëj me nëse argumentat që sjell presidenti qëndrojnë, ai
mund të rishikoj qëndrimin e vetë. Por nëse nuk qëndrojnë ato, dhe një pjesë e konsiderushme, po thuaj se pjesa substanciale e argumentave të presidentit nuk qëndron, atëhere nuk ka arsye pse në qoftë se ne jemi duke miratuar jo një direktiv të Bashkimit Evropian, por një direktiv të cunguar të Bashkimit Evropian, sepse Bashkimi Evropian, si kurse thotë dhe një intervistën e Komisionit Evropian, ligji praktikisht, duhet ishte liberal si që ka qënë në vitin 2011, ku lejohesh lëvizja, apo si që ka Macedonia, Malizi, Slovenia, Serbia. Kishte vrejtje Bashkimi Evropian dhe e kam lexuar. Kishte vrejtje për ligjin e 2011. Nuk ka kapacitet të monitorues të Shqipëria. Direktiva BE-s. Ajo është për depozitim edhe për insinerim. Fliste edhe për, do të thënë që Shqipëria duhet filloj një herë të shfrytëzoj burime që ka arë vetës. Nuk thoshte që duhet ndaluar. Po nuk duhet të harrojmë një gjë kryesore, që për vendet jo antare, si neve këto kanë fuqi rekomanduese po bazuar në kushtet e tyre. Unë kam marrë takim me një, nuk duhet të bëj emrin publik. Të pak të zotin Balza këte një ofë të pjesë. Bashkimi Europian gjithmonë rekomandon, nuk detyron. Unë kam marrë takim, jo më larkë se par dje, me një përfaqësues të Komisionit Europian. Dhe më vjen keq të them që çudia e tij ishte si është e mundur që deklarimi jon t'i vihet ai titull që ka qarkulluar para dy ditësh shuplak qeverisë e tjerë për këtë. Në një kohë që tha këtë gjë, është kjo një tavolinë, tha, unë e shoh si tavolinë, kur në fakt shtypi këtu në Shqipëri këtë nuk e bën tavolinë, po e bën aeroplan. Gjë që është pa sens. Dhe kjo këtu fillon dhe abuzivizmi i medias apo personave caktuar, nuk e kam fjalën për kolegët që janë këtu në sallë, që duan ta instrumentalizojnë këtë politikisht. Unë mund të them një gjë, më falni, pjesë ndonjë informacioni politik, kemi shoqëri civile. Ç'është kjo instrumentalizim? Një minutë. Atëherë, unë mund të them këtë gjë. Ky ligj është këtu, është ligji më konservator në Bashkimin Evropian, në vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe në vendet jo anëtare. Të gjithë vendet fqinje kanë një ligj shumë liberal. Për shembull, Maqedonia lejon dhe importin e mbetjeve të rrezikshme. E kalojmë, nuk na intereson. Jo, një minutë. Nuk na intereson, e kisha fjalën vetëm politikisht, si do veprojmë ju. Qelbet Maqedonia është e pastër. Lobim, ne ta kalon kufi Maqedona se ke ne të pasutë e kaluam, mund të marrim shembuj pa fund. Ne s'do futemi në një votim. Jo, më fal një minutë. Më merr një shtet që është ngjashëm me ne në këtë rast. Ne jemi unikal. Po lutem bë pyetja ime. Pyetja ime të 20 balza. Koha më ka kaluar një përgjigje telegrafike. Në qoftë se ndalohet, do transferoni teknologjinë prej këndej në vend tjetër? Besoj një pjesë e madhe po. Ju faleminderit, natën e mirë. Nuk arrin dot.